Respektuar shikues të televizionit Dili dhe ju dëgjues të Radios Kosova e Lirë. Në emisionin e sotëm Bisedë në studio, kemi ftuar veteranin e luftës së ushtrisë së rinjtorit të Kosovës, invalidin e radhëve të para të luftës, luftëtarin e lirisë Sabit Ladrosi. Mirë se erdhe Sabit në studion e televizionit Dili dhe para dëgjuesve të Radios Kosova e Lirë. Mirë se gjetëm, vëtë Hamet. Jeni djali dëshmorit, Hamet Ladrosi, e keni pas një të në kohë dhe bashkë luftarë dhe baba, kushëri i njëri ndërkomandantët më të shuar të luftë të sonë shkërimtare, Femi Ladrosi, po ashtu jeni ndër vëpimtarët e parë, ndër ashenarët e parë, ndër luftarët e parë të grupeve të Ademja Sharit, komandantët legendarë Ademja Sharit, dhe prej fillimit të luftës e dejnë fund këni qëndruar gjithmonë në frontët e luftës. Këto merita i nje populli, i njojnë bashkëluftarë të ujë, i njojnë nje. Dhe për fillim dhe të ishte interes për dëgjuhësit dhe për shikuhësit, në të gani diska pak më atë e për elemente biografike, ku këni lindru, ku e në shkolluar, në cilin familjen, një që pastaj të vazhdojmë e pyjtet e tjera. Unë jam Sabit Ladrosi, ku në lindë në fshatën ishë Glona Selë. Tashë shkaba, jam djali Hamet Ladrosi, të ishë tati në rënë për thmive, jemi 6 vlazën e 4 më të 10. Sa përket për babën, baba ka qenë edhe pjesë martë i luftës Shaba Polushës, ka qenë 16 vjeqare dhe i plagusën, dërën e majtë, ka qenë i plagusën, kështë që frëmzimin e kom pasë edhe për babë, ndërko problemet edhe thirja vazhdimisht e policisë, në basë bastisë, se nëjme bastisë, si lagju bastisë, shpia e bacetosh e ramizit, imi bashkëtis përhe atë ditë gjash shpin lagjen Ladrovësi. Edhe aty e mi gjetën një push gjotisa dhe një revulle, të një zakonisht, unës që kom rra ndurë kur për ati momentit që më rrejën edhe për athmive, ashtu edhe ramizin. Në familje, apo gjash bastisë? Në familje, gjash bastisë e më më kanë rrej, baba aty ju ka bërtit sa më ike edhe tërqa që i kisha frigin bobën e mu s'pi sulmojnë. Edhe ma gjetën fotografin e Azenbejtës, kërkojshin veç edhe i push tjetër. Me gjithë ato, na si familje imi rrugë gjithë, po vijsh kjerë shpesh edhe polici i qujtu në rojku, edhe ditë mas ditë e boba po më thëtë shkosh e filan familje, në bajinë atje të gjylant, pa të boni antari familjes ndeshe me tren, e i thash, bobes, thash, ju së shkoj kom, se mi la pola, se sisha të punu këtë kunu, ndërpejua marrë dhe një punën në adhë të tretën, në fërën në ikin, se shkoj shamo, se kërkeset e mdo policëve, edhe aty veç unaj nud, sa fërdo për të të shtapin i rojkit, thash, bobes, thash, nuk o cilimi i rojkit, po unë jam ushtarë, ju është ishtë të tërët Kosovët. Atër, grupë të armatusën, e tha, për këti moment, tha, mos përna, tha, vesh mas shuk, vesh ka. Edhe, gradualisht, vinë një patrole policisë, mas një domujve, shkujnë të familja e femijëve të bacitush, gjaj që armët kërkojshë taj, e nuk janë fshi, atë armët i kanë pasmur atër në bastiset femijës, kur u kërku femija për qëronë burgë. Në të atë gjashtë, në mjësë të atë gjashtë, në atë kohë, kur është... Po, të atë kohë, në bëtë si fejë u bërgosë. Edhe vinë aty, edhe une të pregadit, më në isha, se isha kur mësë po vinë të une, e pregadit isha terenin, por e zitaj që ty, që ty që ti në dyre dishka, isha i vetëm aty më vrejti e nona dhe i tregoj baba që të shtë. Edhe baba me këtë fjallë më drejtu, qëre bërë dhe vetë luftë mush me bo. Shko mas shugve, edhe vazhdo. Mi thonë dikona është pa besushme që prindi mi më ka thonë shko mas shumëve në luftë. Po vetë ka qenë luftore, shumë moshtëre. Edhe atërës që më do, une kytë që më edhe në rridat të ushtrisë luftore ose grupët të armatusën që më rronë kontakt, jam rronë përmes ramizit. Përmes ramizit jam rronë. Kushtërinit ramizit. Po, kushtërinit ramizit Ladrosit, përmes ramizit. Në grupe kemi posë edhe Jakub Nuren, Shema Ecoj, edhe ka të qenë edhe Fatmir Istugu.
grupë me to, edhe ky Esat i Stugu, me këta kompost, edhe... Ka qenë grup ju i shtu, po, kësot që keni... Po, në të kodë, në të tretën e këtërën e kënina, tani gradalisht imi shku dy hera të Adem Jashore kemi morë barot edhe Lëzev kemi morë atë që thë një fjallë popullore me Buqu kemi morë. A keni ndjohë ma erët Ademin, a keni dëgju për Ademin dhe vesh gjatë kohës kur jeni aktivizuar? Ademin e kemi dëgju për mes Ramizit edhe imi shku të ajë që thash kemi morë. Ramizit ka qenë lidhja dhe me të lidhja ka qenë Ramizit edhe para neve. Para neve shumë ka qenë para neve. Edhe të jetë përshdeti komunajtë me Ademin, komunajtë nërë, ishë në kokur i më shku dhëtë nëherë me morë Esplezev, se nëherë morë në veç barot. Edhe kur i më shku dhëtë nëherë me morë Esplezev, ka qenë të të bu sonë vera, Ademi me familje, me traktor, nërë Kodralit, atë rofshin e Livodhe. Edhe aty kur kom po Ademi në tërma tëst, me revullin, me fasiko dhe revullin, këmë thonë, zëta, a më bja i me thamë, edhe une, me nejti til, me armatim, në lojë. Kështu që i me konë përkushtunë, i me konë të flakë, të kemi edhe armatim. E kështu që i me njëftu, për masatina kemë morë, tani, kërë e ora mizi, në kacane kemë pritë, edhe kemi dëgju në notën, me si merë ladrosit e me i bjerën edhe kemi tentu, kemi shku de facto, kemi shku edhe shatin prëllës me njëftu Jakub Nuren. E kemi njëftu Jakub Nuren që oro femija në grupë kish kujdesti. Edhe me atë pushë që dhe ne kemi posë një snajperë në atë ku, edhe ka posë edhe, drejtë për tëjtë edhe femija kërë lëshu për i burgit, se femija në ka pregadit neve të gjithve si Ramizin e lojës tjerë, se kemi bo rëj na në lojës e të në gjaj që u lëpshin u shqiptarës për më shku shtarë Jugoslavis e nuk deshin më dërzu e në ka shtime bojt rëj. Edhe snajper ka qenë snajper shumë mirë edhe ma snajper kemi shku notën me Emer Ladrusin e imi shku në prelës që i ka dikun 17 km për neve edhe ka imi këthy në nëzoni këthy e më nëgjese imi hi tani në shatin Kozhit, se i kam në dojt aty, këmë thirën para Saboj, dojnë me dytën zombu për gjegjë, thëmë qështështë në kanë zopuna, kemë nevojë për më strehu, ka posë kushtet e fështira, në në thmi, i s'ka jo një dhëmë në rashtinë njëve dyve, në përgëditin me nëzjesin, edhe të nëjse të orë me atë pushken në shatin Gradic, Europa, kësi Mjegull, e kemi ta ku malë, një lavërtar, një bëj këtu livru. Edhe për thëmë i merit, qërë dhe i qëko të këtë këtë kualë, largë, se me kualë livreke, e na ka përcim shtekin e dollëm. Në ton shtekit i shkoj, të të vloha aty një uka, uka. Edhe kër në ka dollaj të mendu që na imi shku me gjua fër shpia. Po djollë me që bëdhe aj, në flukë me të more, i rëshë, me në ratë gjyks, po djollë shtyjme në ton që kërë ka vrejtë që nuk është lavojës, po është në i përkë, atëherë, fa, hajtë shkëmë të vëndë, thashe, i këmë për të dishtë, më nabot e loshe në malje në të ti. E dhe me thoa, a i prapë ka, o, jam tutë për tina gjithë shumë për kukës, po të tali, kërë varë dhe rrëdhe, u shtishtim tore, u kyqë me kërë kuka. Po për në fillim, kërë që të shumë për to dhe nuk ka ditë vetë më të një Ramizit nuk shkej për gullë dhe gotë dhe u liru. E kështu që gjithëherë për mes Ramizit, Jakubit, jam kyqët me Ademin, na të një me Ramizin fillu me i kemi maru bumet e para, pe eksplozivit që në dha Ademi, komandon të legendor, edhe që në dha Barutin. Aty bume, për mbushen, po. Aty bume kemi morë, për një servisit të kërënimetet në kamë aty në kërëtit, të pas të kërënimetet që janë, cekën edhe në liber, edhe i kemi lip, cilëci dvazna pëse janë tjeshme, në i bosës këmë këtë zëtë, në liber shka. E i kemë mora, sa ka mekanik i furt, dhe ka posë edhe servisin e vetë në shpe, limoni i ka prej aty, ja ka hikse aty gumitët e vojnë, edhe kemi mush,
kështu që kur e kemi pravu aty bume, janë kohë shumë e kemi, po, se janë gjithëm në kapsula të dheme, rrimë të shpërtimin, po janë gjithëm kishëm kapsula, që e kemi morë edhe kapsulat me kobull kadalësuse, me flokë, që ndizet me cigare, ose me shkrebs. A aty me rrimë e kemi pravu me komendatër, unë, kërë, po në banëm kësimin, po, pipiston, se me të komendatëri, I provum. Edhe kërë shkum me një fshat tjetër nestit, tha që ka ko një krisëm të ju, tha mjë ma balonat të nari, di shka ka një shumë krisëm, dhe me thot që edhe fshatat për rreth, se ka qenë bumë me shumë të furta. Po fotin e patëm siramizi, si tjerë të logjes, aty bumë nuk janë nëzohë kur imi bastis gjatë shpi. Se të në nëzohëshin aty bumë se janë kotë përzine, edhe me eksploziv, po ka qenë edhe me barët. Po e fol suqelsi, se fol kujdesit që keni posë, se keni vërduhe. Pastaj, i takoni një familje atëdëtare, këto atë familje që ka thonë kontributë edhe në kohën e Shabën Polozhës, edhe ma vonë familje që nuk është lakuar kur, por ka qëndruar vertikalisht. Në ndikim të madhë mes në ju e ka posë dhe Femi Ladrosi, Femi ju ka qenë edhe I shkollum edhe kuadri fort, këmëtari fort, dhe në njën e tifa, të kishtë në frumëzimin e ti, ju e Ramizje, e saj, sa tjerë, e keni avansue që është në organizimit, që është në zgjerimit radhëve, ku që ka bashku ma shumë, masane edhe radhëve të uje? Po, Burgos ja femi se kemi pretu shumë rënë, që femi ja ka qenë... Në grupi ma i manë Kosovë ka qenë alë kohë kërë Burgos? Ka qenë si organizator, ka qenë kështë dhëndës, ka qenë i afrë me të gjithë neve, femija nga ka eduku. Që të thashë, në herë ja kemi njësë, herë vishë me mojtë këdëstari. Tani, femija, herë momenti mas do punë, kërë herë puna dhe u liru pi burgit, u liru pa prit mas. Se kërë imi dollë në rëjë atyut, harrova me të theksu, kemi qenë ka dy vetë liuqë. Femija ka dollë me dzeve në rëjë. Kemi posë një shpatë për mi shpijaturën që më shikë e lojtë gjalladrusin në plomë dërës, e ka borëjë. Unë e këmë borëjë me një limonën, apo me një halilin, me gjavitin, kështu që kemi borëjë në lojtë gjalladrë një për juhë. Ta një shkej femija në Zagreb, ku shkojnë në Zagreb edhe mora vërsi po shkojnë edhe ku mora edhe e ku më për cjellë deri në Fushë Kosovë me hipë halo ka qërkullu atër a ka për lisi u thirke edhe ku më shku në Fushë Kosovë u zgatëm thasa ku për shëndetëm tha ka më talon një orë më herë do kuda edhe thasha ka ku mundësi kjo më marmatus po bënë qëta femija ka qenë shumë më lartë përse dhe e ka është dit edhe shkoj atje në Kroaci, të njësit në aftakumbe dhe me dzjeven edhe i ka dzuva, se dzjeva ka dhëmë se në drenas. Edhe i ka dzuva të trenit, tash, kur të akumbe njësit, tash, e kumë përcjellë basen fejde i të trenit, dhe disa i edhe mirë që dikush e përcjellë i pilogjës. Tane e kam një kujtes të furë që kur u liru basen fejde për burgot, Po ditë në lirimit. Lirimit për burgit për kuracis. Po paralemen, po liru, pa e ditjo që po lirova. Dëmës për mu ka qenë pa paralemen, po edhe për lojën të urë. Se nona femis të ashtë ndjerë, pashmëtësive, nona ka deshë me shku të mjeki, ka në ku dëshka, se njeve në ka lidhë treni shumë, dzjeva si zakonisht me shku me dhomë sem në drenas, atër ishë glëgëvës, edhe njetin vagan të prit me zbrit u thartë, Në atë moment ka djetin vagan, kanë pritë këta me hypë, kërë zbritë bacife edhe e thejnë rrugën. Dhe drejtë për zreti kanë ardhë në shpejë, në përqafuatë me nonën, me dzjevën, në ardhë në shpejë dhe e thejnë atë ditë e lemësimin dzjeva dhe nona vizitën të mjeki. Edhe kërë edha në pipunës, mas ditë si zakonisht, punë ka të zëgrubja mush me ditë këshorë, është s'kam i di kërë më tha bacife edhe Pa me vrapë këmë shku aty, imi përqafu, këmë po plët uëda, se uëda shumë ka qenë modhe. Ka njës të rëhu edhe njës, të të ilegoles, edhe mas të nejtë mas dorke, ashtu migja i vjetër, i thëtë, femi, shko për shabirë, tha ju, tha, pa cëmë lazim
s'po shkoj. Mas në priulla peti ju flogë, dy, tre herë dhe dikur i tha, që të abacim lazim, tha ti je i mangë, tha, për bujësista u kovera, ku a e fshime, ku në shumë ati fe, edhe tha, shok, tha, vim, tha, unë nuk martun, apa dorsëm. Edhe kështu që Bacifej ka flajt në kull, dzeva që shka flajt dhe herë me mua të ratë femirë, edhe dhe so jenë pjek kushtet një priullë, shumë e shkur të afshku, dy java, tri javë ditë, të li u martu femija, po ka qenë një dorë shumë shumë karakteristik, ka qenë me veçantë një dorës me femisë, se dzeva nuk ka prenu, më bo nusë se ka horë pa prezencën e femijët, ka jetu mesin tërë. Kur është bërgos femija, kur bërgos femija, u të nu, familjen tërë, edhe kështu që nuk ka prënu, më bo më vesh, si nu se, se dhe qysh, u më që më thoma, ma të mëse në nu se, si motër, si bi, po pjesë e familjes, edhe në ta, edhe momenti ka posë dorës më të modhe, ka nërë shumë pe Macedonisë, ka nërë po femijat shumë bërgusën, edhe si zakonisht dorës më tarjanë bo prejtje kërë erë sila u këthy sila për nga ditë qojë, atërë për këtë qojë edhe nusër së këshëm ku me shku me morë, po Bacjap dyrë, baba i Gjeves, i ka pregadit një biografi Gjeves, qysh ka orë pa prezencën e burit familjen në tuën. Edhe shumë si pa që abdyrë kërë e pregatit një monolog ashtu, edhe atë letër e ka ledzu i drezë Hisejna i burgusën politikë. Kërë e ka ledzu atë letër, tjeni të bindun që këtë dasmurët kemi qajtë. Po, thëtë edhe Baci Abdyrë atyre në letër, thëtë, këta letë do të shëndruen në gzimë. Atër kanë kërësit pushtë, edhe dorës nga gradë, dhe leshtë filloj edhe mu shkjepë. E kështu që një martes ka qenë e veçante e femijut. Po, femiju ka qenë një personalitet i një orë që e kanë njohë njështë, e kanë smuar dhe kanë posë respekt malë për to dhe në momentet tila respekt i shpjegohet në atë njërë. Pas të e keni vazhduar vërmëtarini legale, keni qenë gati tonë kohën legale dhe gjysmi legal të u fshehë të u lërguhe, po vim dheri te momente kër jenë organizua si grupi veçante. Dhe kur është morë vendim, se vetët dhe mjashore ka morë vendim që policia që po hynë ditë në drenic, të mos lejohet, të sulmohet dhe të mos lejohet hy kërkund. Po, une për një priudh u qputa pak, Ramizi shkojnë për endim, Jakub Nura shkojnë për endim, edhe une meta, si të një qërë përpëllore, që më qurat mjegull, meta i vetëm, edhe automatikisht une leviza dhe edisha dhe u kyqa, grupin e mos jashore, për zdo të kyqa. Mos e Sahiti kanë qenë poshtë një grupë. Po, Sahiti e dhajtë tani ka qenë në përëndim. Tani u kyqa grupin e mos jashore, grupi jënë ka qenë mos shumë të nëbrite. Aja dhe moku, kërë jëmë shku të Musa, kemi kundestarua të kemi najtë me javë të tëra, kemi najtë në përëbri, që pritin që në ka bo nona Musës, Dona Sol shumë i tje dhe Boba Hamiti shumë kanë qenë edhe Belika Erë për të të shumë dishka me kalëzu amen, thejke Hamiti Rameti po shpiti Boba i Musës, Musëm kalëzë një kur që, edhe më zaushin shketë të mysin u nuk di me kalëzu, kush janë të kjanë, se sekreti mëru. Në kanë bo mirë. Tane erë momenti u organizumë, u kyqëm grupin e Musës edhe levizet që vishin si në mos fshotin të në gradicë, policia, edhe une i dhosha informata me jajerë hajdorin, i kalëzishëm qështështë. Ka po shërkullojnë, ka po levizhën. Po shërkullojnë, edhe musa kontakt më drejtë për zetit me Ademin, edhe ditë mas ditë dhe po thujnë që për cili. Edhe jem shku, këm njëjtë dhe në brini për i ullë, jem këthy, kërë një ditë po më thëtë Rasim Kicina edhe Musa shkët e shpija pusha, se vdovë këmë ardhja, më pastruja, me nëruteshat, gjithmon i vetëm, me frigë edhe më ardhë në ljojë se ishëm grupët, ka visha në pi prekozit, u shumë e lartë, e këtë këtë 16 km, dhe në shotin tënë,
Një traktor kërë marke e që mëntej sa automatikin në qënd, edhe unë mërë sa ta që me shku në punë së këtë dheqa, për me mbje tu, unë dhe isha jam edhe ujësjelës. Edhe de facto e kumë përnu edhe ujësjelës dhe kira mika, vish me mbje tu, me mojtë familjen, edhe unë dhe isha i kam donat e ujtë që në gjithë hidrofora ujësjelës. Po, se krisma e levizja e qëndës, e kështu që po më thëtë musa shkët e shpia edhe filan ditë kema orë na edhe kemë të kunë të brashevës të nëden e i dresa i dore të jahiri edhe i lam me ku e me ketëri erdhe dhe u vanu pako e rasim këtina me musën edhe jahirin. Onë e shkua... Në kene qenë 4 vetë. 4 vetë kemi qenë. Jahiri, musa edhe rasimi. Edhe une aty i prita edhe dikur mas një orë vënesë se gjithë mund kontaktit i kemi posë ose terminin i kemi posë termin. Qka u vanu, të talve veç u vanu edhe ku edhe më aty përbojnë beset, unë gjithë mund që une kam më shku në aton për prekaz. Ku edhe më nxjesi, hangën më nxjesi të nëden e Jahir Hajdari në Dëbrëshevës edhe po më thëtë, thëtë ti nuk i venë marë për prekaz. Kujdestari me dho, thashe përse të më kalëzhu e prom. Isha shku në natën, thashe, qysh me hiu në ditën me automatik në shpinë. Edhe thashe, pro, hajde, thashe të dikun në zbresë, në i malë edhe rri. Edhe, kur shku më aty, për nga të regojnë njoni, thë pashazute, thë policia, levezën drejtim në Likashonit. E thashe, mo, asë kesh rrugdole të thamu në musës për zbresë, kur një të më policinë, edhe, edhe deshte i zëtë edhe shqyështë që si këmë thonë për zbresë. Së më kështë rrallë sikur edhe shkumë, kër shkumë dretim pësotet Likashan, për Glanasejlës, dhe bashkëse njëherë në Glanasejlë, kër shkumë të shpia Sadek Gjelit, i thëjmë aty se është një fushë, are punune, thotë kështu pamë, rrugë o dëke, kër shkumë aty edhe u drejtumë për rrugës për Qirezë. E po më fati juën, e po më të një shqiture hymit Likashonit, që e po më trakturin e këshin në pas nëllë. Kanë në kontrolua. Kontrolua se e po edhe vërrimi Abdulla Nike që u masakrun të trofa bi fshotin Nike dhe mes fshotin dhe nësillet që ka të vështë trafës atë tensionit nëllë. Edhe fati juën e po më policin. Kër e po më policin, na i mi këthy më rapa, kër në kanë e tushki atë sërbët, që i po këthejmë mëra për tërë dhe policisë, ata kanë ditë që dikush i një kur jemi, po se kanë mëndu që jemi të armatëst. Edhe nga më kanë flukë, edhe ko në 28 shkurti tuk e terën ka qenë, po rrugë të po pashtrume. Qëfar kohë ka qenë më në mërë të paradites? Paradite ka qenë, më dikur mas rrëth një mëjtë uras. Rrëth një mëjtë që tuk e dites, edhe kërë pomë, edhe kalëzynë ata banur të një ata lojëa i shkoj një lojëa prekosë të shku se miqasi të nikat edhe i ka thonë, ja u kanë gjullet reftimin që këta edhe për thamë më në musës masi ju e ka përcim përsëri shpinë e sa dikë së kësi këthes në adhe shkollë aty kur përhim mes fshatët Likashan për thamë musë hadë e him në ndjohës që ty ose në nëmë rezistojmë që ty edhe rezistojmë që ka të rezistojmë edhe him që qavitës. Fjalla e musës shumë ka qenë, edhe pikallëzë e realitet që shka qenë, tha jo, jo, tha se nështë ta depërtojmë e nuk e lomë shirin ka tënë. Po, bace Ahmet i shkru më dherë gjovki edhe drejtë, shkru më të gjasht lisat, Likashan. Po, distonë ca në afru, se Niva ka qenë e përshtashme për rrugë, shatorët të rënolle, po, e në kjerë një farpasoti ullët, kanalet e rrugës për që ka bo trakturat e të punu fshatort, e me nëmë në nëzanen. Ja më nëllë të gjashtlisat më rezistu, edhe imi nëllë shpejt e shpejt, kemi zohë pozicion. Pozicion kënë zohë të lisat. Kemi të gjashtlisat fikë së të shkru, edhe aty kanë zohë pozicion. Asim këtë qina të gjashtlisat, ja Jahir Hajdari, unë e Musa kemi dollë. Këta e në gjashtlisat të Likashonit. Unë e Musa nërë gjashtlisat të të rruga, imi zohë pozicion, edhe kanë nëllë se shumë afërsi, kër imi nëllë na, unë nëllë edhe Niva, po t'ikun 40 metra, edhe
kemi gju, kemi shtit 4 për i herë. Ka gju Musa dhe me mërtoj, po përmes gjoma ka dëpërtu mërtoja, nuk ka spledu heq, edhe aty kemi gju dhe janu full që janë vro 3 polit. Edhe në ta, po më thëtë rasimi, këtë që ramet e posmitit, jo është halet tërhiqëm, thash ju, thash shkritja marë ormet, Po në shtohë me dikush I plagost, po dhe kisha dhe këto pi prindit dhe pi njerëzit që njeri maj fort ose maj rëzikshmi është I plagosti, se me x mundet, me x mundet edhe kështu që edhe foti rasimin ka pështu të gjasht lisat, I mi tërhik, I kemi morë mërtojnë, predhan, shpin, edhe kërë I kemi lëshu gjasht lisat. Kom të një? Po, në alam kjerën të gjasht lisat, dhe në tashim I drejtu, me se fshotit Likashan edhe për Kozhic, e lanë qërezin të mojt, në Kozhic. Edhe, si sot u kujturët, për rrëth në me, gjithë do thera, e ka qenë 50 santen, vesh fishleshin plumat, për ati policit plagosu, që met, aj që kemi lëshu në pozicionin gjashtisat, aj në ka gju, edhe më ka rrëkë në koma në majt, edhe jam sjell, jam zhu. Edhe më ka hëtura, si më këtësina, orë më ka morë, I këmë borë I gjë, tërhishni ju, Pështoni ju, unë e kam fëshek. Qëndroj dërri sot të ndem, po. Vesh pështoni ju. Jo, jo, nuk ljo dhe zutë I rasim këtësina për në qashtisa në Likashan, orë dhe më ka morë, më ka morë mërtojnë, më ka morë rënocin me prejdat mërtojës, edhe mi Musa, edhe Jahir Hajdori, potëm në foti ju, ato të rheqen 2-3 minuta ma heret, edhe kanë këthy një kërdë kvolle, të shku me mërë dru se ka qenë dimen, nështë të dy shkurti, po të ka ka qenë tërë. Edhe vjen një kërë I kvolle, ka masanina ata dy ka qenë qërezit, po kërë, qërët, kvolle, kërstin bram një thes kashti I mushën aty, jam mullë, edhe I këmë thohë grav kvolle, që të I ditën të rinën që I këmë posë dojnë këzhit, e trup orav, nëse kemi njek më uvën, edhe kemi më ri, Fshotin Kozhice, në te uda e Hamdi Ademit, në ka strehu aty. Kër në ka strehu aty, më ka nimu me zbrit e helikopteri, dhe I ofër vike Fshotit Kozhice, se e kontë ku edhëm na nuk e dike. E dyta, grupi I Gjem Kodrës, e dhofta Hermes Beqirit, edhe këty në Qerezit, na nuk I bidi që më dojnë në në Gjem po. Beqire Gjepi ta, e nuk kemi ditë që po vinë këtu, na veç e kemi po rezistencën e imi tërhjek. E tani grupi I dytë, kur ka nërë këta e janë zatet në nivën e dytë, po ata ushe tjetër spjegime, spjegojnë ata vetë. Po ata e në të qekan po e di, i di kam ka pasë. Tani aty ka rezistu edhe Mohamed Gjeli, Babet Jolë, aty u borë zetë, po ata shukët, unë e sëtë thamë I quj edhe janë kom matë furtë se Edhe patën po tezin, po edhe ma të furë se jam morë në armatimin. A mu më jetë shikë që të armatim të akëshë morë në fillim. Armatim shumë prej luftarëve tonë gjatë luftës, kanë ra pikë ishtë momente kërë kanë shku më jam morë armë, se ne për armës kemi pasë, ka pasë luftarë sot dushë. Po, që ashtë, edhe shku më shotin Kozhic, aty Musa me radili dhe ka ra kontakt drejt për zdejti me Adem Jasharin, I ka kalëzua rastin që qështu neve në ka imi ndesh me polici në rastin Likashan, edhe atyre dhe lidhja ka qenë e kysht e Sabit Gjicit. E Sabit Gjicit në ka në dëgju, në ka dëgju që I urtë të full Musa me Adem Jashari. Edhe dhejtë për zdejtë I ka thonë, Musës kuje, a I më ne kemi kalëzhu pak me... Me kode, me gjithë kubë. A I kalëzhëm shqip kuje, I ka kalëzhu fshotin Kozhic. Valaj nuk u bodi që ishë 4 minuta orëdhë. Me veturë. Me veturë, Sabit Gjicit. Mu që ndela së më nalke edhe e luti doja, e lutëm edhe une rrimë dhe sot të rruhet. Kur të rruhet, anë I shkojmë ka dush, nuk lo këtë gjendje. Na imi dalë për fshotit Kozhic, në Baks, se Kozhic e Baks jenë ofër, ku imi dalë në rrugë kësure për që shkojmë për prekaz, për lëvës, në ka rrugë helikoptera të përpora, në ka njek ofër 4 km, Ju në rrugë, të I grovë sabiti, të I grovë veturës, bërje I thesha, mëse gëtë asë më në nëzak ju për ajra. Edhe në atë moment, 111 vrima kjeri që I ka posë, kërë I kanë, që I kanë zëmë jeshtë, edhe najmi plagusë,
On a pas de plagos à tout. Ça a été pas ça a été plagos. Et de mon chercheur, c'est n'a pas brit. Helikopterin kanupa, në shkollë kanupa, e në ka gjuhe me zull, edhe ka skredu, po në siti i policisë sërbë që ka qenë, se me dy helikoptera, njën, shkeke rostën i likashonin, njën në ka njëk neve, edhe kur në ka gjuhe me prej edhe, foti, pa di se që ka pëndër, dhe që vëse ku më kopë këndërë e mëronë, kërikët mëronë, qartë moment, ka shpërthy, ka gjamë të mëronë të kjerit, e në ka së të fundë, Sabitit ja prishi komën djathë prej edhe aty. Prej që se ku e Sabitit ka komën ma. Po, edhe mu dërë, musat u plagos edhe në kralë dhe në bol, edhe në ta i kimi ro, me qatë shpeci, i kimi ro dhe murit shpis në përlaftë. Edhe u këthy helikopteri më namorë, në atë moment, Sabitit e përgadit bumen, që ku zbesin më namorë, mi apgju bumen aty në vetit. Po foti jënë, Sabitit i bjetë të ligë, para se më aktivuzu bumja edhe më rrinë Ademja Shori, sa të ku kësetë pushka lejisë, ka më rrinë Ademja Shori edhe e ka gjuhë helikopterin me më të lezë tronë, e në ka jekë helikopterin për kreje edhe orë në ka ka për qofe të treve, urimit që është në plok të rrinjisë. E tani na imi hinja të me një shpi, edhe imi stërhu edhe kemi pritë. Tani ka në ordhë dhe grupi i Laushës, ka ordhë Recep Selimi, ka orë dhe sultani një të organizune, kanë tentu atë ditë me në qunive të nëda të Fadil Bekës të doktori, se Sabiti u të shmetë maranë sëne. Edhe kërë shkumë të dzanë, të listët e dzanë, se dhe në pëllacë, aty e mi hypë me një kevën e një lodë, edhe më vjekë që ati në emë nësë, po i mja që luati na që i ka grau lodës, shëferit, edhe i mi hypë, edhe me Sabitin, po komunikojmë që aty Sabitin për nërporë, dhe ata kësirë e kumë po, se këta ganerë, gjeva herë, këta... Po, i kemi njëftë grupin në Shumicë, edhe i mi hype në atë kërë, me një kërë këfolje, kër u të rru, më nëftën me mi shpërthy, se në zanën pozicionin shkjetë pëllacë, sërbë, më nëftën mi shpërthy, ato së mëjten, edhe me një kërë këfolje, ku nuk delë kërë i loda, edhe për orën, për liva, së këtë të ka terën. Edhe kemi mëri, dhe në mërinë, për mërinë, se më shku në të Fadil Bekës, të jeshtë i bindën që më go që dëllëm të këmë të peja, që shumë lërë më go se, i shumë edhe të plagusët, sa biti e ranë, se në anë gjelë, po në anë bleven për lëfës. Aty në po, se këtëstaria, e mjekë e kujka të thirë, ta mjekë kumë edhen, në anë gjelëpona, në animuna të gjelëpona, të ndikur kërë i mihin në të Fadil Bekës, tretë më nxesit. Edhe veç një dy kemi lip dhe zna zjamin. Edhe pëse ishë... Ja, dimin ka qenë me gjithë... Po me gjithë ato në të kështëftë. Në të kështëftë ka qenë, se të të... Atë ditë pas taj sërbët kanë në kryarat masakshin një uftu në Qerezë dhe në Likoshan, se hakmorje. Me që i kanë pas drame dhe ju s'kanë mund t'ju zonë asë një. Atërat mizorinë e t'yjnë, dërbarinë t'yjnë, i kanë të tërguar në grajë në fëmijë edhe në burët. Rostin e Ligasholës e Qirizit, familja Ahmeti, aty. Tali... Pastaj aty keni në qëndru një kohë drisoj, ke morë vetën drisoj. Në të Fadilit po. Po, në të Fadilit po. Edhe kur po dëgjoj tali... Ka qënë dikur shtjetër për mjekve që ju ka nëjgatë? Po ka nërë, mjekë ka orë Halit Berone sa edhoj kumë. Halit i ka orë së nëmë në shqirë për në mërë të mërë të mërë të mërë Vështë edhe Bajram Recepi, se më zë... Bajrami ka qenë... Ka në ardhë mjekëtë, po shku në dy ditë, edhe vlovë ka me Aslan Fazlin, kanë shku të familja Ademja Sharit, edhe kanë pytë për mu. Edhe kërë shku... Nuk kanë ditë, faktikisht, nuk kanë ditë, kanë shku me morë informatë. Edhe vlovë kërë ka thonë qështu, thëtë e kamë në Sabitin vlovë, Se ta jashën e kinë, thotë po, se bëse dërimin këmë posë të vjashë. Jashë, jashë. Edhe i ka thotë që rason të kam njëtë me shku atje, ku e kemi strehu Sabitin, e kemi edhe një shok tjetër maranse, Sabiti ju, e kam jaqu shtogat, që thënë shokt, të regojnë kur vjenë me vizitu. Pa, thotë dhoni e shokt, edhe rejthi, edhe pëse ka qenë komandantit, s'ka pru vendim, veç me thonë në veti.
edhe erdhë na vizitoj Ademi, mas pori sa biten, aty edhe erdhë të une, Kazalal, edhe kur vje Ademi, thëtë qështu qështu të të ka, Rashiti, se kështë haru as emë, në skur që të të lovi, të shikë bomak për ty, që për thua ma orë, thështë ju, thështë të rrinë, të strehu, të këshilë punë të veta, thështë unë jam bëdë mirë me kështë këtyr, edhe atë natë me mëjë Krasniqin, me vlonë e doktorë. Pas ka orë dhe mujë në atë këtë natë, ka që në po, që. Po, atë natë, kur mi edhe dimi me na vizitu, me na i pru shtogat, mi pru një shtogat edhe me dojnë... Pru patëricat po, bateri, po. Komë, shto, me, edhe me dojnë e ademit, Basman Geci, në radhe një shtoku, edhe të buën shokë të mëromje, edhe ja njësën, edhe po kënojnë. Në të vështë, luft, po, pushke, luft e kongi ka posë ademi po, këtë jetën. Po, aty një farë, edhe dikur pa ra ura, do mëjta mas në mëjtëve, nuk i të ashtë sigurt, u që ademi, me këta imi përshëndet, shkaj ademi, me dajnë asmanin në nuren, na me të maty, kur për një radiolidhjen, ne isti se une isha pak ma pushushëm, se kishëm ku edhe ka pak më ku ditën, edhe pse që kishëm dhimt, edhe me në gjeseret edhe e thira radiolidhja thërke, shë ta shukë të ishim të ljodhën, edhe i thira ta shukë që ishim të na kujdestaru njëve, po është doktor Fadil Bekes, edhe i thira, thashtë që nështë radiolidhja, po thret, në shka sërë gjendja mirë, edhe edhe momenti, e kishin posë qëllim, sërbët, të ta zonë vina asfaltit pej, klinës në tonë që ka lidhë me Mitrovice pej, klinëa për drenas, që grupi madhë ka qenë, si mas me edhe është realitet, grupi madhë ka qenë, që kësë kemi qenë në Laush, në Qarev, në Bri, edhe në Dyja Hiri, këta që kemi qenë këtu. E këshin posë qëllimit të ta zonë vina asfaltit, që mësë me dojnë dim ademit. Edhe me herën... Vijen atje, që në mesi... Me herën, vjen një shukë të usgjunë tonë, edhe vjen një ushtorë së të sëtë se djasë ku shukonë atë ku, tha kam pak fishek, e i këmë dhonë fishek, të mitë, personali. Edhe masa një na, qaj dhe e po më thëtë sa bitë gjitë, se ku maran, ta shë edhe është dhe fishek. Qysh me edhe fishek, se njëve nga duhet ma shumë ti, se na me x mujnë, nga duhet me rezistue. Tha shë vëllatë, pra ta s'më ka kujtu mu. Edhe, janë dole edhe grupi Laushës, nuk është vërtet që s'kanë rezistue, edhe po qëllimi kishtë qenë që të ta donë fuqinë e u qykës në dy pjesë. Edhe kush u qëllu mrena, tri ditë pushtë aty që kemi një në petice, po e kemi posë 2-3 shukë që me bolazëm, mu evoku edhe na. Se ishë Sabiti, si do mos ishë shumë rratë. Sabiti ka qenë rratë. Shumë rratë ka qenë. Edhe edhe tali i pinim pushtë, aty nuk kem posë mundësi, jo unë si bim kohë i paleveshëm, po s'ka posë mundësi asë shukët. E sot unë bërgës njerës që i flasin, thënë si ka një mu shukë, se një imi konë gishta. Ata që i flasin ashtu, ata një farënyre thënë pëse si në vërë krejtë. Se nësë një luhë në vritën krejtë, dhe në duhet t'i thua është njeriut, e po ku je konë ti, ku ka luftua dhe mjashari, është likësi e madhe e thuhet ashtu, se se cili ka luftu në vjene e vetë ku ka mundë. Nuk ka posë forës në Kosovë në atë kohë edhe 700 edhe 800 ushtarë me konë që kanë posë mundësim me thyë e depërtimin sërbë që në përgadit një mujë për para ata për ato. Levizja ta i kanë ditë për Ademi Ashorin qysh kur ka stërvin të Iranë, qysh kur o këthyje. E jo bo me plan, ma dhe jo bo me plan ushtarak. Plan ushtarak është ka hartuar mota Jugoslave dhe ka bunë levizje zbashku me policinë e kohës. Së rëthu veni me tanke, me parke, me topat, kaliberve të mlaj. E në luft vetëm ata që janë shpirtlisht, ata që s'kan pikë burnie e njerëzije, mund të thonë, po ku jeni konë ju, kur ka luftu Ademi Ashori. Ademi ka luftu me këtë familjen, keni luftu e tjertë me urdën të Ademit, para Ademit, që rezën likoshanë në vija tjera, dhe ka qenë një luft heroike, një luft heroike, kur në ushtris për nga forësa e pesta ka qenë Jugoslavia në të kohë në Evropë, për nga forësa ushtarake, edhe njerëzore, edhe me teknikë ushtarake. Po sigur mështë të më këshë ndodhë më plakët e mija. Dhe ma mirë, unë edhe sot e kësha një vetë ma krenor, isha vronë në familjen e jasharve. Po më pas qenë rreth ashtu në ato ishte va, ashtu vrosë ma një, ashtu vrosë dhe nësë. Ma i hënë ka qenë është avrosë, a jam edhe së këshë mujtë me thonë që si do në ndikush ndihim. Po ndodhën plakët e mija. Ademi nuk ka qenë i hënoqën mi u vrosë, shumë, asë mja,
në ka kursim, në ka ru. Tani edhe momenti, gjatë nejës në ticë, dhe gjumë për ramin e një të më shumë tronë, ramin e familjes jashorit. Një prijetimi i jashorit në ishtë i ronë, po. Edhe Homzës e gjitha svoj familje u prekëm shumë, po nuk u shku shumë për ju dhe gotë, a shku 5-6-7 ditë edhe ka ordhë grupi pej përëndimit, ordhës të këllëbëshuta, unë ka njeftu që se po vjenë Femila Drusi, po vjenë me Gjeven, po Gjeva ko jam në pësedenimin dritë, që më pregadit mu edhe ka ordhë 28 vetë. Dy grupe kur ka ordhë, Samir Shtoku, Femila Drusi, Gjeva, Hashim Thoqi, këta gjithë, Fatme Lima, kur ka nërdhë ata, edhe hene nërdhë... Nërdhë e komandant Kumanova. Kumanova, si damas Kumanova, bëni Kumanova, më ka bomë shumë e stoshin e komës, shala më ka bohë Allah se Kumanova, edhe aty kur ka nërdhë ta, në ka ndonë fëqi shumë të furtë, edhe njerës të pregadit. Në atë moment, pasifeje orë mas tyne, me thoja 3-4 orë, kërë orë pasifeje me Gjeven, edhe unë e pa një padi, këmë thohë, ku je Gjeve, aja sa këllë bëshë të hatë që i ki mojtë fjollë, se instikti, pikëzimit që i poshë, se i si kësha po edhe me vite, edhe u kapëm për qofa aty, edhe... Keni një forcë, një energjini, diçka që... Masë i dita dyte, tani mi dollë një jutë, tjetër në ti se kemi bo në bisetën me femin, që është dojmë organizu në loqëa ju në kënina. Ja, loke të shenë me baterica. Po, në shtokë, asë unë, pas që avdesë këmë ujtë me jetës. Edhe pja ty tani e orët grupi i ajer dëmokit, grupin të tunë, më shkujë më shërë, këmë nejtë mas një tri ove, këmë nejtë të dëmak, aty të dëmak në kanë këshyrë mirë, basi haqësi, baba i njëherë dëmokit, në ka pru këritën kullë me ujtë nëzitë, mi paritë komen, mi bolje vizitë komës që me esë ma shpesh, ma shpejtë, edhe qështu me na bojë zbetë me familje, sigur uda, njëherë dëmokut, Mesin e 50 shtore ka nërë familje, në kanë shkejt buke, në kanë pru buke, në kanë që sufrë. Këtë familje e shtore. Shumë, shumë, në ka bo halatë se kanë dhe shumë kontributë. Pastaj, pas që keni morë vetën, pas që veç keni mund të levizni, jeni i kyqë naturisht në rrëdhët e femiut. Femiut në të kohë, në fillim, a është tyje në fshatë, këtu i këteja, po ka qenë në bajinësin, me sa dihë në fillim. Na kemi nejtë edhe femija ka nejtë një utë ticë, ka fletë, po ka vëzhgu terenin, ka dollë edhe në rëzollë. Ka dollë në rëzollë atyre, tani me urdhën e femijëse të shukve, edhe aty e knina kënë fillu me cili stikome. Po via, transhe, via, pozita. Po aty pozita, ku i kanë posë ma, ku mujnë me hi, forësat si kunë, më rinë të rëzolla, aty e nga dullëm në grapule, edhe qëllimi i femis ka qenë që të tanë zanë edhe musë me hinë të stacioni trenit bajinës, aty atë grykë. Me zonë pikë në grykë. Tu në heri mi dollë në grapule, taj tu fërcu i mi dollë aty, dikur i mi dollë edhe, thuj e gotit për bolë drenosit. Të një masë fërcimit, edhe momenti, Dhe ka ndodhë me nonë majë është zonë Gryka Lapushnikë. Po, Gryka e Lapushnikë, atër deshtë të ndalë. Atër e pozita majë më fort ka qenë strategjike, ku sërbë të faktikisht për 2 mujë ndalë, ndë nuk patër nësit dhe përtojnë mo. Aja ka qenë periode dhe kërë konsoliduë lufta, e zakoni shumë se filloj e lidhja e pjesës të ndërnicës me pjesën tjetër dhe me zonat tjera. Po, se Erdh Kumanova, Fatmiri, Haji Shola, u që kemë nëjnë të mykër me të basi syllë, basi syllë e leze ata, anina i kishëm na vishë një grupë. Po, kam posë një dhe me... Po, në të prezente kontakt s'kem posë, kështu që dhe Fatmiri kërë orde ka posë pak terenin, përgatit. Po, menon maj faktë të kështë është ndërpreja. Po, zonë Gryka Lapushnikit, ditër e porë të luftime, na imi dollë edhe në që këmë qenë i palevishëm dollëm ta të konë të stacionit rejë, ta shukët kanë shku Stacioni trejnë bajinës, apo në grykën e bajinës. Grykë që mësme hi për... Për mësme hi me dollë për tërdefëse në breje në atë pjesën të tërë. Tani dollën të shukët, mirë të organizune, edhe në zalën grykër Lapushnikit, aty kanë qenë luftime shumë tashpa, aty kanë qenë luftime
edhe ka qenë edhe tani u kyçë edhe djali astetet Elver Ladrusi, u kyçë edhe Meti i afri i femis, Elver Hajdari, u kyçë aty u bonin se u rrit numri më astra me stadium e shojt, u rrit numri shumë. Pas mobilizim të zakon, shumë, s'ka pas shumë edhe orm aq. Pas pas orm me mija vetë, mërëna ditë si në mobilizu, së kam qenë pjesë e aty në i kom përcjede të këtë vitet i preferit. Shtu që Gryka Lapushnikit edhe foti edhe se kërë bo pjesë, pjesërisht pjesa u qykyës, na kemi shku ndim, prini fshotit përsa tjetër, e kështu që u përcektu më furësat e u qykyës, me s'ka ishëm, si fatë mirë e në tonë, edhe fotit deshti zuti. Po kanë qërë të njësit plumbi, njësit qeliku, edhe aja pushka që ka kësit ka una qelikut, u furët me të modhe edhe realitet që aji pizgaver ka qenë edhe benzenës, ka qenë dizel, edhe i bjene... Ka është se ekspedua. Ka është ekspedua u ndes me një fishek pushkës 48. Po, po, është, është. E kështu që në ndimoj dhe zëti njëve, e tani më kryka dhe përshdi këtu në zonë. Tani për zëti herë... Në të periud ka qenë periud dhe konsolidimit. Saja pjesë e Drenicës dhe pjesë e Rafshtartës, deri në Prekazë, në Nesë, në Prelovësë, në Polacë, kjo pjesë tjetër, po thuaj se i zonë lirë, sërtë më ditën nuk... Nuk hynë në kërkun natën, faktikisht. Ditën ishin stacionin post-bloqe. Post-bloku kryesor në Drenis, dje që ka qenë Komaran. Komaran. Dhe post-bloku nëllë aty, pikrisht, sepse u zhu Gryka. Pas të u zhu edhe u rrëthegu e Kijeva, pra syrë se nuk kishë mundësi më forësat sërbët të përtojnë në autostradët, shkojnë Peja po në Dugazin, u nëllë rruga, u nëllë aty. Dhe pjesa tjetër pastaj një jekë një kohë rreth Qyçaviçës, rreth pjesës në Englanasi edhe kjo pjesa tjetër me femi. Po, na tash, na kemi bon konsultime edhe me Rasim Kecilin dhe Mësja Sharin me shku me minerate për rrugën e trenë të guri plakës. Une e disha teren, se i asajon dhe thuje jam, shumë nga të kam guri plakës. Në cilin ven është guri plakës, se nuk e di atë? Të është në tërëtër Drenicës dhe Grabosi. Të Grabosi të bilici. Të dy Grabosi janë, njën i Grabosi me përshkosu, si trakan që është atë. Grabosi i madhe, Grabosi, po. E, po, me ata e spërzev, për thamë Rasimit, nuk mui me po kërgjë me ta. Edhe erdë momenti, mas që ordhë, erdhe në furtat të sërbe, shumë në Frenike, në avë detyruëm me orët me komendantin Femi Ladrusi, se edhe, harrua me thonë, edhe në Lapushnik kemi qenë me komendantin Femi Ladrusi, të mëna me nëherë që, kërë u shpërthyje Gryka Lapushnikit, edhe kemi shku aty në lepëndim dhe shkum, ku shkum në kohë mas dite, edhe gani Elshoni, rapëtejke pi kësmaqit, pi kësë mas nëllët, atë që kemi posë. Edhe posë që u paku dhe mërbilizu, o e edhe në shkjetë, o e edhe në të kitë lojë, në gati pa tërë kërtina, edhe në radio lidhe, këmë di që nga përqojnë shkjetë, po më dhaba që a metë se i stikti. O e thash për cilë e ku janë, thash se jam ordi, josha, thash veti 50 ushtarë, veti 50, thash për cilë e ku po stacionuën, se nga që edhe aje më shumë sinqert nga një Elshoni. Edhe ju ka dho alarm, këtë shukve gujit e plumit e qelikut, më zhjuni dhe... Për ka posë në Edulidhja i ka... Për Edulidhja i ka posë kënta. Për i majës atjetë... Për thëtë josha më zhjuni së ordhë me komandantin Femin, më zhjuni një herë për dhejtë sa të afruat. Edhe dikur, thëtë josh për prej së murnin tanë, urnë tanë, o basi Femi thamë, si gjithë më një kimi thamë ma shumë basë komandantë. O Basifi, thashe, kemi shti fjollë të furta, thashe, po presin urdhën të unë, se edhe kishtë radeli dhe Basifi. Edhe kur ka dho urdhën, tani Basifi, thashe, jepi urdhën me gju, unë e këmë dho urdhën, thashe, gjuni që tash, kur kanë gjumë një të organizune, këtina pi Krajkurves, pi Lapushnikit, pi Laton, pi Qelikët, pi... Për te Lapushnikët, pi... Kizharekës, kur kanë kërsit pushtë të tullën të qikës, në tërë të këshomit gati, një të organizune, ta ma nëmraci, jam marrë veti 50 ushtari, edhe atë ditë, atë natë të zbrasën në shkjetë, dullën prapë, kamranë e vëkës, edhe nuk kanë mujtë bitë bëtu, atë natë. Edhe në gjithë të tani me raketa ndryquse, me parashëtë, me po që ku i jem të kemi, u konë luftë shumë e pa barabartë, po zëti edhe fuqë,
Pik ma vëzhguse aty pi aty të shë edhe komaronin e shë drenicën I pjesët tina pi qëqavisë dhejerin qeres duket edhe u dytërum na më orë një të organizune me qëse ishë më dhoshtort në gishta erdhëm notën e mi qutë nestit heret edhe kemi vendos pikat të shavarina, të trofa, gradina edhe Dobra shefësit ja pozicionum pikat, Vasiljev kret me urdhën... Shumisën e fshotrave, shotit, bobë se në fillim ka qenë pikat... Vasiljev ka qenë edhe pa, ka të dikur ta u fërcun edhe kjo erdhë, kjo tigri. Po. E kështu që imi pozicionu aty... Edhe, a I vas berisha, a I vas berisha, a I vas berisha, prej Shqipëris, po e prej Shqipëris, e lënë tërë. Po edhe merë matim edhe me grupë matë luftarë. Po edhe u mobilizun të gjithë publi, edhe kërë ordha të femija, me 24, 25 maj, I me ordhëm shotin Glanasil, edhe I kemi pozicionua të pikat, shkoba një me të trofa, shkoba dë shavarinat ku jem në rrugën kësure që lidhë, drenas glanasit për gradic, edhe gradina ka qenë një ta pik, shkoba 3 ka qenë Dobreshevci, shkoba 4 ka qenë Vasiljeva Korotica, edhe shkoba 5 ka qenë Grabovci, edhe 5 ota një 2 Grabovcet kanë qenë njëna. E gjatë qasoj për ju dhe na e shfrydzum rostin me unën të femis, edhe kemi hopis të kome. Kemi hapi stikome të trofa shumë. Edhe keni zeru faktik është ashtë... Po, u zhanur rethi... Pikat e kontrolit që keni ponë kontrolin zeru e kanë orë dherit e mija. Edhe kemi formu, kemi hapi stikome shumë të furta, edhe pe, për zëllit komandantit Femila Drusit, imi të bo gradualisht transferin pe, pozicionë e pika, u shëndrum skuadrë, tëgje, kompani, batalion. Tashë me urën e... Komandantë të zonës operative, unë më më përcaktu në komandantë batalionit, për zonët femis, mëse se ishtë detyrë shumë e ronë për mu, e thesha o merle të kush. Ti ke dhonë provime dhe maheret në tonë, pa tjetër se ty të kanë caktu, ja është në sekund tjetër. Po, po, unë kisha qef, mi përcaktu se ka posë, unë e goti edhe mësusat e mikë, unë posë shtohë. Po, naturesht, po. Po, hau, hajtë ne, merle, po, më dëpë mi morë, Komandën, po Dionis këm posë, po zëti ma që I prirjen, edhe jem kohë I pathyshëm. Dhe ke të regu me vepër, ke të regu edhe parahtyjnë e tjerve, ke të regu me... Tani kërësiti edhe lufta në ha... Pas të u zgjeru pozitë e pozicionit... U zgjeru këtë pozicionit edhe u e mnu... Pas gjodhe u e mnu komandant brigode Femila Drusi. Tuj basi u transferu në për pozicionit pika, tuzje... edhe murë komandën Femila Drusi pej prekozit derin slatin brigota Femila Drusi të imithirë për vit asfaltit komandën së kënëraj edhe për rusë qëqavicës. Me del kontejte edhe bordin e kemi posë na. Tëni... Anxërim ka posë një hënë tja zakonshme në politikë në atë kohë. Më kujtohet me një mledhje Lidhjes Demokratike dhe Kosovës si ndjeri Femi Agoni se kom posë edhe profesorë. Jo pa thonë, jo, u që ka e letrin që qavisë, mësë nga pojnë barë, mësë vinë mëhlej se nuk unë I dolim zëtë. Junit parë që e keni zgjeruat pikë dhe zgjerimin atë ku ka që një zakonë shumë gjitha pjesë të Kosovës. Dhe e patë një efekt të madhë, mobilizuat pas taj të ushtarëve, se vinin jo me dhejtë për me qinë dhe vinin për rrashtet dhe për tërni qavisën dhe për tërni blinojën pjesën tonë dhe në gjitha unë tjera. Vërtë bitit 1998. Në kanarë ushtartë edhe për zunës Shales. Zuna Shales e ka posë terenin
per mi kufizu me zonë sholës. Me zonë sholës, se na sholës në kardove që qavica. Në artakullë. Artakullë, se artakullë ju kishë pas përgjish dhe herë, ju kishë pas përtejnë drenicës. Drenicës. Edhe ljuftën e azëmbejtës, shabonit, këtu që artakullë e ka dhoë provimit gjithë dhe herë. E tash, lufta kërësiti në bardhë edhe në hode. Edhe kur kanë shku aty, e kanë zonë, zëna sholës, bordhin, edhe hodën, në thire neve me nësër Kasumi, shoki femisë dhe pjesëmarës i lutës që ka qenë Kroaci, edhe erë të unë në lipindimët, sishë komandonti femila dhe usja ditë, dhe i thash nësër të i të ditë kapacitetin tanë edhe rrethin, thash edhe pëse sërë bacifej, thash povimi, e mi shku në dimë në partë malë. I me shko në dimë, ku i me shko në bardhë madhë me Aslan Fazlim dhe me shokë tonë edhe të Vasileves, edhe i me taku atë me mujën si bufësit, mujë Krasniqin është si bufësit, ku mundës të Biliqit, i ku më thotë thash kua me nësuri, që unë jam të thash anë, përshdhe respekt thash po do më ra kontakt me nësuri. Dhe kërë me në taku me nësër Kasumin, edhe tha, jo është, po më thë, tha, është luftë shumë e furë, tha, edhe pritët më bostë tullëmi shumë i banë në hode, apo shkën një drenica në hode. Ma që i zëti, thash qëre, thash, unë në nëmbim në urna tu, se sa herë shkëshmë në nëndim të njëni tjetit, a i ven, i ka morë komandër. Njështë, o nërmale. Edhe që i pashkak të rinit, unë në thash nëmbim në urna tu, vështë një, thash, që kam dëshirë, më mgu, që këtë ushtarë të drenisit nuk piqojmë në hode. Thash, pëllom 12 ushtarë shkumë, pëllom 6 këtë në barë, në 6 që me bolazo më së dëmëtëmë vës një nga pjesë. Ashtu instikti ma fulli. Ta venda i ditë kanë qenë ende migullat. Ase ishë lufta e parë që u pritë kënë barë të malë. Dhe luft me pozicione, luftë të bolë për bolë. Ashtë edhe Saban Sole ka qenë po ashtu a Mahete? Ja, pak tani, na kemi shku aty Mahete, qasht të regoj edhe vjel allat të Saban Sole, të Ilas Dërguti, Zemë Prukshi, edhe imi shku mu më pozicionu, më thamë shko në hode, Aslan Fazlija i Gradicës, komandanti kompanis met mi odhejsh bordin, me urën zonës Sholes edhe Drenicës. Mu shkova në hode, ku jem shku në hode, e shkoha të abede së gojiva dhe ruj se për të vretë shkohë. Se ku a shkohë këtë? Aty i shkohë ofër që pithë të ashtë minjera e Miroshit. Miroshit. Ofër me hode. E ku janë i stikome s'ko? Nga ishë mësume që kemi hopi stikome të ua. E ti marë të thiri mas ju të ru popolaten e ti shtime që jeli stikome. Valoj në kanë gu popolata. Edhe i këmë thonë shkel në dhejmë sa të mënin nautën se ditës ku të zë e kemi hopi stikome pej rrugës të asfaltit Shirita, vdej që i thëshin të hodja një rrugë kuqe shtrune me tjegla ceremite të kuqe, o thërkë rrugë kuqe. E kemi shtru, e kemi hopi stikome aty, i ku marru dy bunkera aty, edhe u boj furta ju shtari, u kuka që njëherë u fregësha pëtina, e laj ka qenë aty, ka qenë Hazer Berisha të ashtë dëshmur, edhe Fazlila Drusin hode, atje me të fare bujonki me Aslanin, edhe të atë Vasileves në hatë lute këta plët, ju bashkanë gjitha të edhe ushtarë të bordhit, aty edhe ka kërësit lufta një ditë për para në bardhë të madhë, me nësë dhe të lonin, edhe na imi shkuta një pe hodje, i kemi një mund bardhë të madhë. Edhe në bardhë të madhë ka posë luftime aty të garojshda shumë, na bile me mësër Kasumi mi dojnë ato në kaosha, ka zerba për maullit. Do shtarë të ri gjithë mund, une supozoj që ka nërta me dëzërtu, po gjujti diko shpineve edhe në shtarë dhe si shenarë me dëzërtu, po s'ka qenë ushtri e regullë. E u mjetë mëra ka ta ushtarë i gjujten pak, pa një komonë, se sigur t'i këshumë shti në rreth, edhe në shtarë i këshumë afruve, i këshumë shti me dëzërtu, se ushtri e regullë o ko tjetër. Edhe luftë të kohë e modhe në barë të madhë, me 29-nën. Tani, me 30-etin,
jam shkuën 1929 në Mbrëmje, jam shkuën në Hodë, ka kërstitat lufta në Hodë, po në Hodë I kom posë cilë dy bunkera, edhe ka kërstit lufta në herët me nxjes. Edhe jam që I kom pozicionu ushtarë të gjithë, 17 pushk, Hodë lena I ka citë vëlletarë që kanë ardhë. Edhe ka kërstit lufta në Hodë, zuti njo edhe isti komët një vënani mëj, edhe pe luftime shumë tashpra, ka orë ndimë, më ka animu shumë, edhe kom një shumë vetën të fuqishëm, kur më ka orë Shabashola, Hine Grufësit, orë dhe Fatmir Gjiloni, orë dhe Las Dërguti, Zen Prokshi, edhe këta kur ka orë, ma dha një fuqi shumë të modhe, shumë të modhe. E kështu që lufta ka zotë shumë në Hodë, edhe kur gjë ma shumë nuk për duf këtë njerit që sa ujë në luft. Në kanë mojtë verë, ka qënë operon. Në kanë mojtë verë, zhegë, 30 qëshurë. Në qënë lujë me pikë. Në prënë në bukë, pa ahot buka. Për gërën time, edhe ka këshomi, po më thëti, I lasë kë Shabashola. Tha, jo shta, kështë ta rënë, tha, dhe të rruga kuqe, aty ka posë diko 1 km lërësi. Tha, këtë të ishke pusht një ka njëm, edhe ka jam morë që të të ko dinë, se tri herë I këthim këmsurët, o ko të rëshonë e madhe, imi gjuë aty me bu me dure. Edhe o orë afto blinda, e një Greqevësi Hodës të shurë dëshmorë, a e gjujti, Fejzullah Greqevësi, e gjujti me mërtoj, po qaj shpejt, aja u kohë Hodëja si të përze, aja lëshejt mra pa aiki, edhe mo, afto blind njëve së në ka orë. Edhe në ka në orë ta tret jem të drenicës, shotin Hodë, me në tërë dërvishi pej zabloqit, në orë ismet UKP, tice, edhe me në tërë dërvishi, jo kë i plëzhinës, Mehmeti I bjamin. Gjema, jo, që shë bërë. Ismet, që të kam të kënë liber, e në ka në orë dim, pej atyt, edhe pej aty në, Halo pahini stikamve të one, I për cjellë që u kohët sëtë është gjodha I njëri edhe fletë shpesh, për treve dëshmërve njën e kishë pas to. Pra më këmë pa onër të hongër mëllë, që të është pohët duda, se duda të piqen në qëshurë. Edhe vinë me atë më të lezin edhe nuk e patën fotin I karo granota, në atë moment, aty u plagu vetëm vranë të tretë, plagu se të... Kjo Gjemoli I obris. Po, Gjemoli I obris. I ticës sa I do obris. Gjemoli I obris edhe një I ticës I smeti. I smeti. Po, marëm Gjemoli. Marëm Gjemoli. Shumë kjuftë të gëritë, po kërë pas jamë të marëshëllat dhe mutroka. Jo, jo, jo. Smojën me nëzitë, u keni qenë me qingë drështarë. Edhe kanë ardhë aty. Aty është vradëni, karodhëni dëshmoni, fajk mjeku. Fajk mjeku, karo maherë. A maherë. Karo maherë, para hodës, karo. Para hodës, e u kohë këmëndon të, po, karo. Po, me një stëndon, karo. Mënët më rrënë, mas rrënë mështë hodës, aji fajk mjeki. Po, se tani, na e I mërëm, po, fajk mjeki u vrënë mërëmje, dhe drejt pushka e ka rrënë në arterjet gjokut, dhe kështu kam rridi në gradis gjallë, po s'ka mujtë mi pështu Fadel Beka aty. E lufta u konë shumë e parabartë, në Hodë u ordhë 10 notës, pe para me nëgjesit 5, 10 notës, unë ka në ru nga një kuci. Sot që këtë që është, unë ka në ru me shukë, 10 notës. Po, kënë ju ka qenë imobilizu në prej fillimit luftës. Po, për fillimit, për rostit e gjashtistat li ka shonë dhe këtina, ka një asunon, orë nga një kuci me shukë, në ka në ru aty. Kër ka jam dollë, u konë një ushtarë të në ka nëjë shumë I pëdijivës, Lapjan, edhe kër jam dollë I kumë po kufumat. Që shpesti pas kanë tërhikë se këtë jam konë pararonë në kanal të një 50 metra. E I kumë morë, ka jam shkullë 10 notës, I kumë tërhikë kufumat, I kemi qitë të gjamia, e mënyrë të rëgrezune, edhe jam hi, kumë fletë me një shpi, me një pluqë. Pa këllëm, përshka granatime, këmë flejtë. E jam rrë dikur në ka në gjysë, në mëdhjetë notës aty a në mëdhjetë, kisha përshuja 4 minuta, kërë e në orëm ka në thirë
e thash po shu pasu ka bo me nxjes. Se zakonisht gjithmonë më çuheret. Ku thanë jo tha urni, më tërhiq pi hodje. Edhe jam shku se më kalo vet ky llapioni që ka qenë të na ka nejt në shpitë tonë. Lulëzimi e ordh me mu I më shku I kipi morë armatimin. Na presti ko me kecë, mas jenë tërhiq ata natën, se më këshin pas hargju Fishek më shumë se unë këtë ditën, se njerëz pa provoj ku erë ndrimi I natës, gjuhë me pluma dëm dëm të minu që janë afru matë. Edhe jemi tërhjek, e kemi morë armatimin, po të aj armi aron për katet që që shumë 22 kg, e kemi morë në kretë, po tërnë nuk me nxës heret, se kemi së kom po, me nxës nuk kom njët natës, orë uli më tërhjek. Edhe më këshin pasme të fishekt aty, se notën s'ki po rrima, s'ki shkurgjire. E mi tërhjek njërë të organizune për hodje. Qash luft e rep të kohë, ne e strit të I granatu sërët hala, të menu që jem na dhej një më ditës, aty s'ka me shkof, s'ka mujt me hi. Edhe urnin e zunës sholes dhe të femi ladrosit, njërë të organizune I mi tërhjek për hodje, se përshkakt të mini e rau. Dhe ka qene pa mundshme me ato forca që I kemi pos net, kamësoris, me luftu me kamësoris. 29 që laj lufta a bordhët, 30 e hodës, 31 në orët Bekim Berisha. Po, Bekimi ka. Bekim Berisha, se kur kom rrinë në 3 notës shpeja të të... Kemi ka qene a qarevë në të kohë, preja qarevë të... Kur e orë femija, më ka prit më në grabës se I mi shku më shatë, I më rrot mas 3 notës, kur e orët Bekim Berisha, jam qua dhe prap heret e kum taku aty, hajde me shku në bardhë. Pas e fej tha, Bekim tha, bardhë nuk mbrëhet përshka këtë minjera. Edhe këtë fjallë e ka full në qafë në poqin ata që kanë prejkë në bardhë dhe në hode, se vetë me në frënizim që kemi posë shteshtim tëre për mes Prishtinës më hodhë ka gurit plakës. Edhe u dëhë pa tjetër me shku, me mbrëjt edhe që shkum edhe rezistum, po edhe në vrajtën të dëshmurë. Luft ka beteja, ka tërheqje, ka humbje, ka fitore, gjënë nërbalin ato. Ato përmendimin tim ka qenë gjitha betejat fitume, për asynë e tjesë se ka ndikun mobilizim populatës, në rritjen e uqekëse e të luftarëve të lirizë dhe faktikisht zanës të gjitha zonë, po thuajse. Tani në erë urni për komandantit, mas që u këthim aty, në erë urni për komandantit, për shtopet për gjithshëm, mu këput shini trenit në Dëlc edhe të Guri Plakës. Edhe aty e kemi marrë dhe eksploziv, e ka që u kom mena dhenc, u kom Rashet Ladrov që u ka përnu në Gërthys, ishte Rame Sadiki që u shtë është këtë Gërthysin që ka të për klek, e aty e kemi marrë aty, e kemi këput shinin njëtë natës. E këput e kërulla njështë. E kërulla që mësë me qarkullu më treni, se mësë povinë ushtri e furtët e artilleri traun me tren, një pru për Serbis. E këput e shinin njëtë natës, u ko edhe gjeva aty, u ko ja ademi, u ko ndrimi I dërbëshirësi që u qytin aty të Guri Plakës natër. E këput e më po si eksplozivi, si që I kërset e eksploziv I ronë. Edhe kër shkum, e këpëtë me shkur I la mështartë aty, kër shkum të njësit me komandantin të ushtartë në pika, edhe përna njëftojnë ata ndërimit të rejtë natës. Thotë komandant ka posë për një kisë me mëllë dhe një ka Guri Plakës. Tha po, tha, në ka orë, tha, një orë me ranë, komandantin për dhëtë, tha, në ka orë, një orë me ranë, e pravumë, tha, edhe shumë ka qenë efektive. E kështë që ju doke mi frimzu ushtartë. Jënë të kujtime që së mund të shpallosën jo me orë, po asë me ditë tëra, po ne kemi obligim për hirtë të misionit, për hirtë kohës, që të kalujmë tash me një temë tjetër. Në vazhdim së e temi, po të pozicionet e luftës pastaj, dhe veçmës me 22 shtatorë të vitit 1998, kur dhe prjetësohet dhe bilë në tërën e atë dheut, Femi ju, Gjeva, eso, luftetarë të tjerë, besin e ty në dhe baba juaj, Hameti e të tjerë. Ditët para prokën e I shpjegom shkurtimisht, pas taj betejen ashtu se ti ke qenë me një kënë tjetër, po me në të mjërë që shtje ke konceptu dhe që shedin mas mirim.
Na atëherë, në mes të dy shtatorë, na jemi kohën done, edhe formimin komplet kemi qenë për transformimit pika, opozicioni, kështu që çdo detyrë kemi ditë. Po, sociali ka qenë detyrë në vend. Komandanti i brigadës Femi Ladrosi, që ka qenë edhe pjesë, edhe vendlindja tina ka qenë edhe pjesë brigadës të femijës. E unë e kum pasë radiolidhjen, se kum pozicioni me ushtarë kur ujshin aty për bollë Frunikelit, kujdestaria edhe pozicionet tona, të unë kum pak ma qenë glykë ajrore. E rëkë radiolidhe, ku ka qëndru femijë dhe dojë si në shpe, aty u kum ma lukështoj, nuk ka pasë qasje, nuk u lidhë ke radiolidhja. Edhe kum një unë radiolidhjen me nxesë. Kërë më kanë thirë ushtartë, të të ka levizje për pozicionit Frunikelit, se Frunikeli për pjesën e drenicës ka qenë boza ushtarake shumë e fort, se aty këmë përnu dhe vetë dhe ka posë dhe i tilu ko fabrika që këmë minus 30 metra felci, që këmë mëllirë që blishën zëjetë në bunkera të rëkot të fabrikes, për këta i kanë shrizu edhe aty. Edhe e këmë një radolidhen, jam që herat, jam veshë, Kërë e këmë po, babën ishë qëmë, mi falë sa bojnë, ka përshkanë, sa shvallaj, po, sa shtë këtë gjendja mirë, më thërën shukët. Edhe më shku, e këmë thirë komandantën e brigadës Femi Ladrosi. I ka posë dyqenë të shtirë, edhe me rëngë, më ka thirë cili radiolidhen, që ka u bojë, jashtë, sa shvallaj, qështë, qështë. Shkë, se këtë botë pes dhe hi ka vi. Unë jam shku, i këmë pozicionu ushtarë të Edhe këta ushtarë që ka nërë, asë një ushtarë se kemi thirë, tonë ka nërë, bëzë krismës, bëzë vëllnetit, edhe këmë pozicionu pozicionin që të thërke shkoba të Shavarina me trafen, i këmë shti ushtarë me dy pika mësë më nahi sërbë, kërë orë bëzë se feqës të këtë 5 dakika, orë dhe më ka thirë dhe dhe lidhe ku i jesë është jam filan vend, thë hajdi këtë në rrugë kërësure, ku i me shku aty, o Shkrepke, hija tina, ftyra tina, Gjeves, Fatimes, me këtë ushtartin i ka për qofë aty, me në gjestë heret parë se se me kërësit pushka. Qërë shukë, tha, kur gjë mos të tëtni, kur shëko deken ka me shku, luft ke me botë që ka me metë një stëri. Tha, e, tha, jo, shta ti më mnejtë në rrugën kërësure. Tha, shku, bo komandantë. Tha, ti 2-13 veti ka morë e rëshku në gradina. Kërë shku në gradina aty me ta, me të mojë një ushtarë, thëtë ule, jam, thëtë, po vjedhën me ty, komandantë, thëtë, jo, thëtë, ti me nejë të ndru kësure. Po, na imi pas pregadit, se kemi post, mojën Femi Ladrosi, si në ka duku, në ka mësu, kemi hopi stikomet. Istikomet, zëti, fëqia e modhe për ne, ka qeni stikomet. E marum istikomet, i marum bunkerin aty në rrugë kërësure, edhe në gradina pregaditëm, edhe aqik e kemi posë ku me rezistu mërtoja, o kondë lunga e skenum aty që nuk është po mirë, nuk është po mirë, nuk është po mirë, edhe ku janorë forcat e mnoja, s'ke posë që ka me popi Frunikelit, ze polic kom, altideri tron, tenka, kënina për dëbreshevësit, trupi minjërës që ka tuvës, Kënjena për shkullës që ka të vështë ka e rrugë trofa, dukshin, edhe umë ka thirë bësifejnë dhe dhe lidhje, pa u afru sërpë ngatë. Tha joshtë a priti se ki, se këtyri që ka të vështë më ramë që a kufizuat me glanasirë, i thëjmë jasharë, se bostë babgjysh në thirë. Tha që i kishë sërpë të të orë, te në ka drejtin te e të jashartë janë. Edhe i këmë thonë bësifejnë, këpi ka me kohët që lekt edhe pushka e porë që ka kërsit në gradina që e nësët ushtarë gjallë, ja ka i disë venin e Habibi, gjithë mune ka mojti sopot me veti, edhe ja ka i disë venin në atë një thonës Gjeva ka kërsit gju, pushka e porë në gradina ka qenë e Gjeves, Abdyl Kresniqit. Edhe pe atyit, ku e nërë tenë ka drejtim tunin, foti i keqë shukve, e së dhe di për njerë, aji ushtori që lëkojnë narkunë me mërtoj, unë ka thonë, hajde mërë mërtoj se si jam i gatshëm. Edhe unë vje mirë, edhe, ja di për njerë sëtë, e këmë kopë mërtojnë,
edhe po më thënë shok të gjuje, o, thash ka dalë, se kjo push nuk kush, të ta frotë më natë, se këtë 5 prilla i kisha bëtë zemet. 5 prilla, edhe që aty në qëllimi, kërë e nërë afërsi nërë 50 metra, ku më gju. Tenken e parë, e ka rrëpë, po unë nëllë, po jo... Nuk o dëmëtu, po unë nëllë prej dridhës. Edhe kemi një komandë në vratë, këthë mrapa. Edhe kërë orë, tenka e dytë e kom paralizu. Tenken e tretë, a petu u këthuj mrapa më një tilë më tërë, tri herë i kemi këthuj tenka, tri herë i kemi këthuj komësurë, në kanë hi në për molle, për më nëronis të komë. Po fati në islam, krasnici me limoni biliosh në komësus dhe të ku, o shkërin mandjot, zelenë mandjot, edhe mi Muhammed Dervish u vro me mëj krasnicin, u shojke gjermonisht me ta. E një të likashonit, për thot një ushtarit, po Muhammed Dervishi, me 48 që në dojst vetë, më arrem la drëvësit nuk ja ka shkrej, pa ja, i ka thot i në graditës e në kome, likasha një pëdoj Muhammedi. O gjuma qatë një zetë që ka gjuhe ka prit në dërë, edhe si ka nërë sërdë me nahin në stikonën. Edhe luft aty kemi bon shumë e pa barabartë, për shumë ka qenë e fuqeshme se fuqia jonë i stikonët. I stikonët që në kohë... Po i stikonët është luftuat që në mërë. I stikonët i kemi post hopën, edhe jo pak kemi post hopën shumë. Edhe dikur qash luft e furët ka qenë, ushtori ushtorit i ka thonë, Gjela, një ushtarit, i thëtë, qëre, ule krytë që të të morë shkëm në thëmës sërbi. Qatë moment ja ka qitë dyren, e ka pëtu shukin, gjishtë se të ka të këpët Gjela. Që qashtë afërsi... Se luftimi bolë për bolë, gote, i gote për bolë. I furt ka qenë. Edhe në ata që në shkjet luftime, ka shku furqit e mdojët e bacit fej, edhe bacit fej, ato në ka dëmtu një tinkë. Mje ka qenë gradinë në ato. Gradina. Ka qenë... është pikë ma e nëllë si jetë kjo pozicioni për bolë. Pikë strategjike është gërë. Pikë strategjike ka qenë aty, po edhe aty i shkujnë fuqit e mdoja, pa që të fejë. Kanë rëthu të një pikën e ti. Aty ka qenë Femiu, ka qenë Gjeva. Gjeva, Fatima, ka qenë Habibi, Azir Berisha, Rëshiti, Elmija... Ka shuti një qëka të vëzë, aty një Idris Karogja ka qenë, kanë qenë plëtë se i kemi cilë cekun në më në liber, edhe... Bejet Karogja, Milejm... Ja, ata e ndeshmur, ata ditja, ka qenë një Idris Karogja, aty që në Gradina kam fjollë, se aja Gradina është në kufi me qëka të vëzë me Glanësejlë, me Dëbërshevës, si Trakansh, geografikisht do të Trakansh, Horta. Edhe, masë... 10 ditës asloni me shuk rezistën atje të trofa, atje e damtojnë një ofto blinë si nxirin e tenkes, si ofto blinë tenka qenë, aty vrohat edhe kjoj ushtori Shërqet Zeka i Kudra Trimo, vrohat aty studentë e trofa në 22 vjeqorë, aty vrohat edhe pas rezistimit të trofa, e i dolin edhe shkjetë shumë në fërësin për tenkat mloja, ata tërhiqen maheret, edhe asloni drejt pjasoj pike, kam ri të komandon të i brigodës Femila Drusin në Gradina. Edhe janë në qizimet edhe e vetë, thët aslanë, thët qka edhe ka qere ti, komandon të, thët valoj komandon të në ma shumë smutë të me qidru. Edhe bretha pas një lëshu, valoj tha fëqit e mloja, Së mëjtë me uvronë një ushtorë. Më dëmë të krejtë, s'ka pasonë. Po që e ki punë të komandanë? Hëto knaqëm. Për jashës për mundin me të përtu shkjetë. Për mi e jë, hëto knaqëm të i vro shkjetë. Na ta, furë qitë e mdoja, i pas rezistimit e lodgjës i pëfshotit Dëbërshevës, edhe dëpërtojnë shkjetë. Ka pika Dëbërshevësit, po nërkësi. Se ka qenë aton lumit Kësta dhe e mërtoj, kanë posë ata pak, mërtoj në 300 që, s'kanë posë 500 që se shumë, kemi tjenë mëngë me mërtoja. 500 që ka qenë ma e forë, ma e vërë. Dhe për të në shkjetë, mas ka orë rrëthurës 12, e dolin shkjetë të shkullat dhe brëshivësit, e la dolin komplet mëropa
pozicionet tura. Edhe gjujnë aty, me më të lez, edhe qëllën aslonën me dyve. Aslan Fazlija. Aslan Fazlija. Thot, ama mu pak së nejpër këtë më të fejë pusho komandanti, në ta qajra folë ato blindes, pishku dhe të përshqipësit, aslonin me des, gjeves dhe femis, rafolli, aslonin se rukë, e rukë plion për vdekje komandantin e brigodës, gjeven. Edhe Fatimja, de facto Fatimja ka vdekë maheret se, maheret komandantin e brigodës. Maheret karo. Karo Fatimja për vitë frontet për bolë, për snajperiste, të shënë bolë Fatimja. Me snajperat e kështë. Snajper. Fatimja ka post një plion në lëtë bolët. Po, po. Me thot që nësë, I me kodë betunë që mësë mja këtë në shpinën. Edhe e merë plëm I ronë për vdekjes, pasin komandantën e brigodës, edhe momentin e fundit janë qizunë dhe I thëtë, Aslan, kua Josha? Po Josha tha, usha të pozicion të vetit. Që ka lënë, kom posë dëshirë dhe mjetë marak shumë, qëfara maneti ka posë më në lënë. Ti thëjkë Aslani, kalëzëna, që po thëti se ta tasme, e trasmetem këtë fjallë të unë, E tash komandant të brigodës në rëj jetë aty, rrëthurës 12. Lavdeqë, o për gjithmonë. E tash Gjeva e Asloni e Shëfshet Mërina aty shtyhen, thëtë halet tërhishti të Gjeva, thëtë harshtë edhe të Gjevë, po thëtë ule nuk vi, po Aslan për mi bind Aslonin dhe Shëfshetin, e thëtë, Gjeva, Aslan, tërheqë që ju se shugë ju vynë, po që shë në kanë dollë shkjetë mëra pa shpinës, tërheqë që ti të shafë, apo mështë të me dollë, e përshu të një më njësone, po, se qëllimi kështë qenë, Gjeva, ta përshu të shugë të tërheqë, edhe vetë musë milion, edhe bje Gjeva, edhe aty mas në priullë, edhe bje lojme mua aty në shavarinë në rrugën kërësurë, dhe qështë të E thash, më tërhjek shuk, të të se nuk ka argju municioni. Unë e thash, pa thokë, komandant të brigotës, nuk mëj më tërhjek. Edhe e ko morë unën, njërë Arsim Kurumelin, Arsim Kurumelin, e ko morë dhu rritë mërtoja këtu, se unë do të shkajtë marë kontakt me Femingin, me komandant të brigotës, qa me bo? Mas du me e ditë, së konë kjo. Tënë të unë a me shku në gradina, së mëj, në shëndalë shkjetë, mëra pa shpinës, u kallë shkolla, u kallë në lodgja, ma lëku, bëjave, që kishë në këtë mëra pa gradinës. Edhe së mëj me morë, therë, therë, slejnë dhe të kush, edhe për i granatime, se granatime tashë për ka posë, se gradina ka qenë pike dhe zbulume, edhe për i granatime armike, se mëllë s'ka posë. Për rrethe që, po. Edhe këthena, kër këthena, Na bojmë atë rezistencë, dy ure gjysë ma stromës të femi ladrusit, na kemë mojti stikomë aty. Edhe u tërhëqëm, një të organizune, se s'kësha mujtë mu bodhë, mu bodhë, mu tërhjekë, po tonë shukë thamë, ka imi tërhjekë na. Pacë Ahmet, u kua pa besushme, dolin shkjetë, dina Pitrofës, dolin më shotin Nika, lojën Nika. Lojën Nika. Edhe kënina, dolin goti, ka imi tërhjekë na, zdi që kemi pështu. Bërë e menë tre ushtorë, dy ushtorë të glena sejlës kanë qëndru në gradina që të farë luga, shumë dvu glenë në shdirë, 20-30 metra, nërë gradin, janë metra të deut të ru, meni ushtorë, ja banëzi ka qenë I klinës. Aj ka qenë musafirë, po aj ka dollë një stikome, dhej që janë u të ru, ata s'kanë posë armët e kunaj tenkës, krejti janë orë tenkat, aty I kanë qëndru të një sërët aty, këta kur janë të rru, janë të rjekë. Zimer Kraqica, Rashët Ladrusi, edhe Recep, bëjani së më gëtu e ti Klinës, Begut që të imna... Klinë e Begut është, Skenderë. Jo Skenderë, për kësoj... A Klinës, ose e Klinë e Ullë, fatë I është. Jo Klinës, Komunës Klinës. A I komunës Klinës me do për Klinën tonë? Klinës ka qenë qasoj komune, shumë djoli I buru ka qenë aj, për dhe me thonë ka qëllu mësafere I armatosën, ka orë, që u ku vëllëneti, ku t'jesh me rezistu. E ata ka njajnë në gradina,
edhe kur jemi të rjek na, jemi të rjek mas dy ditës, 7 orë luftime kemi bëjt në gradina. A ditë ka radhe baba? Kër jemi shku na, i kemi po popullaten të shpia gati e femis në lukështoj aty, me traktura, këtë i kemi dhonë urdhën, këmi thonë, hisë një popullata shkëri për gradinë, se na ma shumë smëjtë me rezistu 7 orë, edhe musëm ka qëllu uniforma vesh, edhe jem shku me Arsim Kërumelin, edhe me lejmë për një që ka qenë një hodës një djollë, e jem shku me marë uniformen, ku jem shku aty jem taku me babën, në barë, këtë lojgja e shprast. Vitë si s'keshin mrish, këtë në lojgjën tonë. Edhe kër jam hi, i këm thë babës, hajde babë ecëm, ta shumë bërë ka posta krisme, qka o A vro kush për neve, nuk i kalëzum që vro asë femija, asë djeva, asë fatimja. Thami, jo së vro kërkush. Qyrë be, thami, lëshu venin, sa pa vro kërkush. Ka me t'i poshmiti fjallë të bobës. Hajde, bobë, ecëm, se une për jenë të mprit mu ushtarë të filan veni, ku më lo mu taku. Se momenti, bo, kisë më i mu taku me ta, që mi komandu, mi urnu. Tha, jo, tha, shkoni ti, tha, une, për zëllë dhe zdalë, tha, kam fishek bol, tri bu me kam. Edhe kanë qëndru aty boba. Ushtori Shaban Polozhës, normal. Ka qëndru edhe kur i kthy mas një periudhe, 3 ditë, këti shkoj vronë në gjyksit plumat. Tita në 22 shtatuj, dej të lagja në drëzve, ma të tjesë sërbë, s'ka mujt me ka përcy, edhe gjyët një pjesë Glanasejlës. Unë atë natë, ku më flajtë në Glanasejlë, po më nartë anë një për lagjës Kërëmeri, si për pjesë kufizuat si me drejtim Klikashonit. E shkjet adet s'kan mujt me të përtu ma shumë se dejte Beresht edhe të lojgja ladrëzve. Edhe atë kalëzojnë lojgja me hanve, janë hi si shlirë në përshpija, edhe të i djekë, kur ka rezistu boba, atër ka qenë shpija e rëthë punë në dhëzve. Kanë metë edhe oshtarë tjerë aty edhe... E janë hi aty, ka qenë edhe dovari, qeremidet mi dovarë. E kanë hjekë qeremidet u dëkshin 5-6 venet që kanë këtë dovarin, e në ka për murit fëqishëm, kështu i pa leveshëm. Qeremitit e këtë leveshme, që bos krismës, bobes, ata ishin pas hinjë tani, e kanë arthëku dhe shpinë. Mas të rezistencë, Allah alem tani. Dy bume, s'kishin pas kërstit, njona po. Dy bume të Shqipnis, i kemi pos, kanë dështu atë. Po, kanë pos, në amatim ka qenë që kanë e shumë ku në për kazerme, në për lështimit, të vërtet. Beqet Karogja dhe Milajm Karogja. Banën 4, këta boba 5 e 2 shtatë. Tani, në istrit, imi taku me Aslan Fazlim, imi taku në Gradicë. I kemi taku në Gradicë. Po, Aslan në Gradicë ka pasë. Edhe shtëpin, familje dhe bazën. Edhe dëtolle tani, se Aslanin për në kalëzën, dëtolle tani. Aslanin ka ditë kur... Erë tani aji... Rashiti, Habibi që i tha komandon të feminatëm se dirë në onën e majtë që le mësë përna hinë për onës të molit, se është një pyllë aty ofër në me të lojgjës Hajdari, Abdyli, një falë moli, është du të rektirë malë, s'ka ba shumë, aty u dollë të mërë të resme me një Mohamed Logoni, edhe ju është i plagusën në vëzirë shtatorit, Hazir Berisha, edhe i plagusën në Gradina, me preashtim në Shavarina, Pos qaj që i ka pështu ushtarën e ka ku dhe gjeshte, asë një ushtarën se kemi të plegusën që në kanë bëjt stikamët e furta. Edhe lufta me përkushtim lufta edhe me një përvojt fitume në të kohë prej fillimit. Pas taj e keni mas 2 dit e 3, e keni venën e keni dit ku ka qenë femjo dhe dzeva dhe keni marrë iniciativ me largu ku fomat, me marrë prej venit e me varros. Na shkum tani fshotin Gradicë, pi Gradicë shkum fshotin Dobrashevës, aty imi taku me një rabetaliu në Preshevës, rabetalia kishë po honër, komandantin. Edhe në ka dollë për para i bikon 20 vetë, kua komandantin Birgodës, na më shtëngavën në si së deshtu mi kalëzu. Kua komandantin Birgodës, valojë sa më vro, e që aty kimi kojë të gjithë ushtarët, se Rabita, Lije, Përsheves, edhe kemi mikojt edhe ma heret kërë netëm, po dëqyrë një njërë, masave kështë tonë në shtartë për e herë, se Rabita u ku i letë pak edhe me
komandanten fem një shumë, se pe atje, pe përëndimit, kërë orë ka thonë e vesë dhe më shku të në drenit të femija. E kështu që edhe pe atyit, na morëm në lagjën shehi, pregaditëm, o dofke pa tjetër, një me mes, një me organizu, edhe e zitëm dhe bukë të gjena, e të në kanë rrë tani edhe ofenziva, e dobra shevësit, kap ka zonë, dullëm nga spuj, aty e lufte pa barabartë, pak edhe u thynë, pak besa edhe municion, s'ke shumë, kërë e më dalë të ajtë nesë, mas dy dite në Qëqavice, ku më taku dhe doktor Leslecin, aty më kalu të apë do të bukë, thamë, jo doktor e ruje për thmi, buken, kam për thmi, ja dhe merë pak, jo dhu, tri herë jam këthy, su më ka punu gëja, mi thonë, hajde doktor mas neve, hajde me ne, hajde me ne, o ish, kur po shkruj ke me ndërë dhe shka s'pëllëshejke. Qatë rrugë kërë në pritë lesë. Kërë jam taku tani me ushtarë të Zhilivodës, me ushtarë në Muj Krasnicit Sibovësit, se unë shpenzova 4 prela në Savarina, një metë, kërë mi ka dhoa 2 prela muja i Sibovësit të Artakullit, zërës Shales, më gosju, Morë forës pak edhe. Edhe herë u forcova, mi posë se s'kishëm edhe kështu i lufta ko ba para partë, mas 3 dite edhe në shkinë të qavis nga bashkun edhe këti nga pe vështëris nga kapën fucit e mdoja, nga bashkun 2 polë ushtarëve të Zhilivode, Artakolle, me drenicës që ka ishëm aty, veç zuti që nga kapështu, edhe trajtë të tërjekë shkjetë në të orë mas tyne, të tërjekë. O, po, gjithmonë, në hapë më sotë. Që të i për cilë ata, që së dëshë me lonë hapësin, të dimë se ku po vendusën. Edhe, kom rri lojën mas pori se në rrugë geografikisht për gradice, lojën jënë nga Ladrës, edhe aty me rëshitin, me vlon, limonin, të këshyrë për babën. Edhe, kur baba i shkoj vronë shpinë katën e dytë, po shpia ko pa bo më remet, dhe shpia ishtë dje kulmi, po më remet s'ka pos mjetët thota, so po shpia 4 katëshe. Edhe, kërë e këmë po bobën, vronë, plumat gjukësit, pasha zëtën, mos s'ja mërzit për to, heqë, se gjitha kisha frigjen, mos pizonë për zëllë, se boba ka jek, mas me e shumë të mlypë shkjetë. Po s'kish pra në maj me zonë për zëllë, kërë qysh. Ja, kërë e këmë po plumat gjukësit, kuletën s'ja këshin morë, jenë kohë dhe për aurën ja këshin pas morë, e pe atyit edhe kemë organizu me shkume të komandon të i femis qka u bo me ta, se nuk ishëm informacion, mu qka u bo, a e kanë morë shkita si kanë morë. Edhe të i shku aty, edhe më dole këmë prit një datë për para vlaunë e dzeves, e më dole këmë prit të Vasileva, e kemi morë se kanë ndëgju, që u vrohë femija për mesra dhe lidhës, këmë thonë më ka thonë krohë i djallë, i kanë morë vërë që u vrohë komandonti, e ordhë vlovi djeves, ordhë meti edhe një ushtar i krajkuves, haqë ju bjami me ta, e kemi prita aty, e imi shku tali une u vanuva, të i prit këta, edhe na ta, tu në gjithna me shku më përgadit, me shku në gradina, kërë është thami Lushtoku, në radin Lushtokun. Ku i e, thashtë jam të shku me tërjek femin. A di ku, a thashtë e di ku, kam po rezistencë, a mo aush, asush, nuk kishëm informacione. Po, se ka posë më si, kemi në që i kanë morë dhe sërpëta po... Edhe aty imi do në dy grupe. Imi do në dy grupe, grupin e Aslan Fazlift, imi shku, Asla Fazdjev u shku unë në djallëtas, unë e më shku se urko pak në mes dy gradinës e një farë pyllë që i ka thot i ushtarit femija dhe në kra të mojtë, e më shku, gjithë mënë, e kom posë fotin në zjerë pikat më të shtira, e e më shku atë, unë e më ko Aslan Fazlija, Habib Ladrosi, Rashid Ladrosi, Limon Ladrosi, Elmir Ladrosi, Abdul Mahoni, Gjemal Muja i Gradicës, Arsim Kurumeli, Selatin Kurumeli, Enver Ladrosi, Selver Ladrosi, Izet Ladrosi, qëta imi kon, imi donë dy grupe, shkërin një pjesë, me aslonin një pjesë me mu,
tërta këshomë, si kur dolem gradina, për kemë frigën, mësë povrom, nërveti, me qëllim që mësë janë sërbë dhe mësë nuk po kuptohëm nërveti, edhe mërë me rujtëm. Kurse në kohë pushtë e lumi nërë gradina, grupi Sami Lishtoki ka qenë, për krasionja asistem, që të një fjolla asistenca, që me thonë, pjesëmarës. Sami Lishtoki ka qenë, po është të lume, në Radinë Lishtoki, Kushtim Krasnici, Mehmet Ladrosi, Recep Hoxha i Kajkuves, që ka qenë me këta dysi orë, edhe Ibrahim Mahoni, ushtori, i Jejoni, ka nejtë me ta të lume. Edhe kërë jem shku na në gradina, edhe e kemi, jem hypë gradina, tërë takshomit, u morën vesh me Aslonin, edhe dërën e majtë, e kom po komandantit brigadës Femila Drusi, këtë i shikon të bullune me dhejë, se shkjet ka njajtë 4 dit aty, për hirë mësë mi po kufu e matë, se dhejë u koji shumë sigur mili kalamajtë u kohë i im, e i kishtin pas mlu kufu e matë. E dikush për thërë një mësë janë minerati e kënena, tani e thërëm Samin, edhe Nurën, hajdi se ka komandanti këtu i vranë. Janë nërë Nura Dilishtoki, Samia, Kushtreme, Mehmet e edhe ju shtori jënë, janë nërë në gjitë gradina, masimi në gjitë na. I këmë thonë, rumë një mu, musë përna vinë sërbë, se të më në musë, alos, musë ka ofer, se ishte dhe tërë, edhe hi une i shpljëj, se po të theshin dikush, musë janë minerat, ku fumat. Po kanë dodo, ose të kila që kanë leona shpljëj. E janë hi, e këmë shplu me dur, të parën, e kemi nëzirë fetime hatemi, e kemi nëzirë për atyvet, dytën e kemi nëzirë gjeven edhe femin. Kufumat pa prekne, kur gjë e kemi morë, gjeva ka qenë e granatune, ka posë pjesën e kukës se ka posë, ftyre se ka posë pjesën e mrabë kukës se ka posë gjeva, e ka posë pe granatime që shë ka rrëkë aty, edhe e kemi morë një traktor, një shajipin, ladrufsin me traktor, e kemi morë, e kemi qitë në dej, se e o shumë përpjetëze, traktor e kemi lomë të ljumi pusht, e kemi morë, e kemi morë komandantin e brigadës, Cjevën, edhe tri kufomat, e kom qu, e kom pozicionu, në qatë shpim, ku ko boba, e aty. Tane të nestrit, ku më organizu, e më shku, e kom morë Shëfshet Zeken. E kanë vërës do shtorët, dhe faktik që në vërës do shtorët në stikome, të trofa. Une me bindje të furtë, thashtë nuk e lonë Shëfshet Zeken, herë do kur do, ose mas dikës të e mërë, familja, mi po, kërë ko vërën, thashtë nuk e lonë, e ko mërë, Aslan Fazlin, Gjemal Mujen, Feke Karogjen, edhe dikës tjetër, e mi shku, e kemi, edhe Gjafer Karogjen, që i këshin vërës në stikome. Atë Shëfshet Zeken, Gjylla Tupet e ka rrëk për 40 metra, e ka shkat rrëm. Trupin tina, e kemi morë, e kemi palu, e kemi qitë një cjebe, se i ka qitë një natë i vërësur, ka nejtë 24 rrëm. Ka fillë më gëtë dekompazo trupin. Edhe ku morë, e kemi qu të ljumi, të nika, co ku ljumi i poster, e kemi morë, e kemi lasë, që ku një makinë ku e basë, se vërësimin pjesë trupit, e kemi lasë Shëfshet Zeken, halali kuftë, me Aslonin, me Ferkine, gjemen, edhe për tonëve, këtyne dëshmurve, së vdëqë fshati, kemi bojt dhe farë skaja, drosa, e marumë si farë tabuti, që se s'ka posë s'ka me shtajt do ata bobën e komandantin e gjeven, fatimin, i kemi varus pa drosa, pa kërgjot. S'kem posë trupë. S'kem posë trupë. S'kem posë trupë në pjotë. Lastik e kemi gjetja, kemi qitë ftyres, edhe amanet e kalonë Femila Drusi, me rastin e Besim Halilit, kër u vro tërdefs, në bytë lapushnikit, i tërdefsit. Po i pari e dëshmur bytë lapushnikit. Edhe ka thonë, këtu jem ljuhë më më të bukë, shtu të bime, masëvekisht me bo, vërrime ju. Edhe ka lo amanet për zëllë të temë, kër destune, më specit pushkë, nderit. Edhe ja kemi mojtë amanetin, e kemi vërrus, edhe baba e femis më më thëtë, mi vërrus, kër kemë vërruset, tuna duke të përferën një kilit, po hajnë që kemi vërrusë në vërresat fshatit, me insistimin e bacit të është bobës të femis, i kemi vërrusë të pestit për i dit. Edhe aty
orë të një gjatë mas vërimit të orë dhe sa me lishton kja në orë dhe tjertë, një pjesë ushtorve, se s'kishtë në morat e lidhje, rrëm ja, në hargjumë bataria, besa dhe lidhje jo, e aty i kom majtë një fjerim të shkurt, i kom thonë shuk, ma të qaj zëti prirjen, se s'ukon realitet që ma pa të nëzof fjetërën, shenimet thash, Serbin e kanë zonë shenimet, filan shpije. E dim ko shku kemi qenë. E dim ton edhe janë zonë. Edhe kështu që hajde mas meje, hajde organizum. S'kem ku këthejme, mos s'kem ku këthejme. Dyta qaja fjallë, edhe shuk të rëpot vendosin, edhe imi mobilizu, mas tra mes të femis, kemi mobilizu edhe si mi nëllë kur, të e kënina, po morali i femi ladrovësit në ka mojtë. Edhe mas luftë, edhe mas ramestin, po dhe mas luftë. Rame ka qenë një dhimbje e madhe, jo vetëm për ju, për këtë dërnisën, për këtë luftën, me që thate, pikrisht, rame ati i rejkju ka bo që të mobilizohen edhe amadetin e ty në të vazhdojnë dhe keni vazhduar dhe në fund të luftës. Sa bitë në mund të lasim dhe me ore, me të gjitha, po të gjitha në gjare së mund të kujtuar me një mision, do të ishte mirë se kur të kishim kohë, të kishim mundësi, që t'ju kishin pas një mision një 2-3 muaj rresht, e jau për jau mirë që ta rrini të thoni gjitha atë që e keni, dhe ju ka me të kujtesë, që keni harruar kur gjatë, sepse keni jetuar me krejtë qendën, e keni përjetuar se kur përjeton njeri ju në gjarin që nuk harruat ton jetën. Me gjitha të pas femiut dhe qëndresës e heroizmi ti, që e dha dhe një impuls dhe matë madhë, ju vetëm luftarve të ju, në drenisë konkretisht, po dhe këtë Kosovës, sepse dhe ma herët kishtone e para kamerave të krejt botës se pra dheun për tokën timi jëmë gjenën me vejë qyshtas. Dhe e kishtë dëshmua me fjallat e që e kishtë të thënë ma mirë se asë kusht jetë, po ashtu si kora dhe mjashari që ishte dhe bashkëlëftari ti. Keni pas shtirë të pajtoheni me humbjen, ka që në randë më pajtohet që se kemi komandantin. Me që dhe atë e keni pas penga manetin e ti që lufta duhet vazhdoj, të zguzot të ndalohi deri në fitore. Jeni grumbulluar rishtës dhe ka fillu strukturimi i zonave, strukturimi brigadave të ushtrisë qendrore të Kosovës, brigada 114 ka mbetë si brigadë e drenicës, cilën pastaj e keni filluar dhe e keni strukturuar. Si ka ndodhë strukturimi i brigadës pas rënës të femisë? Pas rënës të femisë, me gjitha të vështina dhimbje, humbje të fortë, na u reorganizum edhe u emnu komandant brigade Ilas Kodra, se ka qenë zavenci i femilë dhe drupsin, u emnu komandant brigade Ilas Kodra, edhe Ilas Kodra unë vje mirë që njështë i kishë pas deshtë dhe luftatartë. Ka qenë luftari për kushtumë i jashtë. I kishë pas njëftë dhe luftatartë, edhe kështu që në ka dhonë, po Ilas e me tjertë na i me konë në të formim brigadave, edhe na për sëri, mas që i murëm pak, kom të u fërcuëm pak, edhe batalioni parë me urdhën dhe shtabit përgjithshëm dhe të brigadës femila 2014 që i lasë kudra, na ka dhonë urdhënres edhe kemi urdhësën edhe me shkrim që dhe ta bojmë betimin me 8-19 mujtë në atë nënën. Nëntor, e kemi dhonë betimin para media dërkomtare dhe vendore, ku veç flita atë kërë që i Milosevi që e vraba u që kërë në Shkapadela nuk ka u që kërë, kurse na u reorganizum edhe 5-630 e kemi dhonë betimin para të vurit femila drusit, ku veç edhe është këtë në skenë, këpërtina. Këpërtina, dhe përkon ditë e betimi. Këmë ndonë të i brigatës, unë i këmë dhe raport, para media dërkomtare vendure i lasë kodrit. Edhe këj betim ka qenë edhe nësia speciale, në ka bo sigurimin për rreth, në ka bo sigurimin, në ka ru, edhe në kemi dhe betimin aty, edhe tekstin e betimit, ja ka ledzu i lasë kodra edhe të gjithë ushtarë. Êshtë për sërit për ushtarëve, natërështë. Edhe leje që kemi dhonë betimin me gujë, po kemi dhonë dhe me shkrim të gjithu shtartë e patalionit parë. Kemi nënshkru edhe, më thonë. Kemi nënshkru betimin se ka qenë edhe rrugullore që gjithë shtari pjesë trisë, shkintarët Kosovës,
Me dhe betimin, po, na kemi majtë edhe ditarë, kemi majtë proces verbal, nivel batalionit, urdhëresat që kam kanë ardhë për brigadës, sidomos tila skuadrës, I kam zbërthy kompani, tuzje, skuadra. Cilët kanë qenë batalionit tjera të brigadës në qenë katëmë? Ka qenë batalioni parë, ka qenë pejs latinë dhe erit e Likashani. Edhe të kom pasën që ka të gradicë, edhe bardhën e madhë, hodën. Kurse batalioni dytë ka qenë me Likashan, derin Prelovs I dyti. Prelovs e na tonë ka qenë batalioni tretë, cilën e ka dhejtë kërë nëra dhe Lushtoku, edhe Skender Prokshi e ka dhejtë batalionin e dytë. Po, tri batalione e formojnë një brigadë. Tri brigada e formojnë një korpus. E kështu që Ai betim ka pas jehun shumë të madhe ka pas jehun, se më të rështu 653 ushtarë para dvorit Femila Drusit, para media dërkumtare. Ka qenë edhe një satisfakcion I madhe edhe për zdekuri për dëshmorin, për herojin, Femion, ka ndra tre, po jenë ngritë 650, vetëm në dvend, dhe sa tjenë kej Kosovën. Që Femija në la rrugret e të drasunë në la, moralin në la, fjallin në la, vullnetin për me vdek për atë dhej. Edhe nuk imi pritu... Edhe shembulin e vetë personali, ka thonë, në gjatë normali, në dhe të bashkortës. Po, bilesh shumë herë, këmë thonë, po kush ka menu që une prejtoj edhe lirinë dalë edhe në asfalt, këmë thonë, më morë dhej, ka që shikarë komendon të brigadës, ma shumë zdu, po që se po të atë fatën e mero, asë të jashtë shartë, po asë kur vra femija. Ti e ke pas fatin me përjetu lirin e Kosovës, me qunë venë amonetin e tyre, dhe e ke quë burnisht, e ke quë me njëzimi punë. Imi mundu shpirtnisht. Edhe... Unë me gjithë, me bashkëftarë, me shokë, me gjithë tjerë. Kemi një organizim për shtabit për gjithëshëm musulmu të natë pozicionet e serbe. Ka qenë e pas asoj marveshtin Solbruk Milošević, që u murë në vendimi forësat serbe më të jekë, Për forësat të ushtrisë shqiptare u tha vetëm se jo nuk është mirë mësulmue derisa ata të tërhiqen. Dhe ishte kriju bindja që edhe ushtria shqiptare e Kosovës e ka ndalë sulmin parasysh se e ka pranuar veshjen. Kështu është komentuar në shtab në atë kohë. Realisht, u morë vendimi për të treguar edhe Serbisë dhe opinionin që ne e luftën nuk I kemi ndalë të ndalim kur, parasysh në thesë se s'kemi qenë pjesë e bisedimeve në Beograd dhe s'pranojmë asnjë lloj bisedimi të kujt do qoftë për ndërprerjen e luftës. Edhe mërë qëndrimi dhe natë-natë në sulmuar në 15 venë në Kosovë me sotionë, njëjtë në kohë, në ora 8 mërami ka qënë sulmi. Edhe na kemi shkua, kemi sulmu Fronikelin, ma ka prokur nese Nasim Kicina në jajherë Demoko, edhe atë natë ushtarëve, shku më kalëzuve që I konë thamë mos më shkep kërkush, edhe I kemi të bu ushtarët, e I konë thamë rrën I këtë, I konë zgjellë, do shtarë që ka e më të mirë, edhe ku më zjedhe një a dy do shka kanë full pak ma shumë që mi lipshë do kushte, hajde të shkujmë sonte që... Provohemi. Po, edhe kemi shku aty, edhe ku imi shku të shavarinët pozicionet tëne, I ku më kalëzu. Kemi urnes, qështë imi sëllimu Fronikelin, edhe urnes të shpitana, edhe kanë pajtu shokt, imi shku, imi do në dy grupe, grupi Aslan Fazlis në tonë për shkullës qikatuves, unë e ku mokë një napimi njëre, kua pozicionit e imi shku, I kemi sulmu, ka imi hi batinë. Kemi sulmu me barë automatike, a me zonë? Dhe me zonë edhe me barë automatike, më më të leza imi shku, e imi do në dy grupe, ka imi hi atifa molë për mi lodgjën, huti, që ka të kopën me... Po që ka të nxjet me... Nxjet me rezervarte dhe me Fronikel. I këmë thoni ushtori ti I astretit musumhajde edhe rabit alivt I për presheve I këmë thoni ti e evangjimus hajde. Ti e shi të bindën as ato djallin të astretit së këmë I pinol, as presheven. Presheve tha ka veç kam qef me qilu oferteje. Ka I mi hi... Ka dalole, ka dalole, kërë theke një kraune, sa një lapë, s'ki mekë që është, krapë, në kojke, si përqinë shumë pushkë, I shko këtë veni, ku I mjafru ofër, rezervarve, ku rrinë shkjet, I shko I minu. Po zëti, neve në karu, hajde ka I mihi, ka dole, edhe I mi morë vesh me shukë, me I s'ka dalë që me s'mu me diktu. Ka dole, edhe kur thamë,
me gju ton prej her. Edhe mi vetë me rado lidhe shukt, a jemi ton gatshëm po, a jemi gatshëm po. Atëherë, ku më gju me mërtoj, drejt për zdejti, atë pozicionin ku kanë bo që ndroj roja sërbe, ofër si, ku më gju me mërtoj, kanë gju keq shukt. Me anë ton aslan fazë djeme me të leze, Ne bahre ni ka u ko e ka pos detyrë mi gju atë poqa të elektrike më rrësue për të jeki. Në ton pe po klekit shloken edhe s'kan mujt me leviz sërbë më në gjuni. Në kanë dhota një pisë sukës ketë në djodhë pozicionim, në kanë gju tjetra pjesë e policisë neve. Edhe këzim matë masë ku më pretua ditë se kërë i më kanë këthy këtë shukë në pika, asë një shukë së lëndu, asë kur gjë, edhe të në dytë në urdhres më ka pru prapë rasim këtina me hajdarin, keme himi sulmu stacionin policur në Drenas, në sija speciale, me hi në Drenas më sulmu, mu më kanë dhonë urdhres që kërë ti një pushtu në Drenas, të shukëve, Mi gju sërtu në pozicion në frenikit, mi tërhekve mende për njëve që mos me shku në dim stacionit policur, se drenosit me frenikit aty u asfalt të ko, si ko asë një kilometre gjysë, dy së mujnë me thonë, edhe i këmë morët, i këmë organizu komplet batalionin tem, prap aslonin e këmë një përgjegjës të frenikili, jam dollë këmë të logja hajdarve, të gërthysi, e kemi marrë një të padridhje, edhe në tonë në Hatë Sulemoni komandon të kompanistë, por me ato shtarë të vetë kanë dollë, kua sot gati gjamia, mi gju sërbë që mësë milion me shku, edhe kemi gju na edhe me të padridhje, po të për padridhje, bos tytes, se nuk ka posë shenjester. Po, pa shenjester. Edhe e kemi gju, e kemi hupa të më vëmendjen, banë e menë, Ata shukë që i lënë ko ofër një të herë kërloni i përklikit me në hoti gjithë me pekatej, pejatjet, me gullinon në realitet gjithë, pejatjet, me pluma dritë dritë, edhe ajë thëtë u ordi, ato blinë thëtë, pa drita hiqë, thëtë edhe ju ka shku në të lindim drenasë. Se drenosit i kërset pushka 2 minuta ma heret komandon të njësi speciale më rizit, besimoles. I kërset pushka se, kërë kanë zotas pusten, edhe me uafru më për rrët stacionit policur, ku konë stacionit trejtë e ishë të prometi drenosit, ka shku një sërb, polic, me folë në telefon në pust. E qëta ju ka kërësit pushka për para. Po me gjitha to, ka posë efekt aji. Ka posë efekt shumë. Ajo posë efekt se i ka thonë të kuptoj edhe Serbis edhe përtojnë ndërkomtarë që këta së janë shukë, këta jenë aty. Edhe së shmu në lërgërë në kush kur për i Kosovës. Gjdo urejës që kam ka orë, për brigadës, hilës kodës, pishtabit përgjithshëm, e kom zbatu me vëllitin më të madhë. Po edhe i po të fatin që edhe o shtartë kënë Po në të furt, se me qënë e së shamë i dhe bukur që. Trimi i mirë thonë me shokë shumë, nuk bërë dhe të trimi e me shumë shokë bërë gjithmonë. Dhe kemi posur fatin ne që jemi gjallë gjithë dhe në tre këtu, që jemi kërë ka që e rimo dhe gjithë. Ta përjetojmë linë e Kosovës. Së datë ko, me 21 qërëshori, kemi mbaru emision në radios në Berish, ju këmë thonë shokëve, prej së dhe tutje, vetëm një ditë nëse jetoj për mu u kryjita. Po ja, shkune për njështë një vjetë. Dhe keni hy fitimtarë edhe në Drenicë, në Drenasë, edhe në Prishtinë. Dhe më vonë ndodhe që ndodhe, ushtrierë fitimtarë e Kosovës u ristrukturu, faktikisht u krysi, u demobilizu, por mbeti forca trupët e mbrojtës Kosovës. Ishte një rrugë kaluse pe trupët e mbrojtës dheri të forca e sigurisë e Kosovës, që sot është ushtria e Kosovës, dhe kjo është merit e juaja, e bashkëlëftarëve të juaj, e gjithë dëshmorëve dhe e gjithë pjesëtarëve të ushtrisë e të Kosovës, që me kretë forcen, me kretë moralin, me kretë atë që kanë disponu në qenën e tyne, në fuqin e tyne fizike, e kanë delët për fitorën e luftës. Pas të jeni strukturu në trupat mërështë e Kosovës, apo? Po.
në cilin... Unë jam strukturu në trupat bërësit Kosovë, brigadën e femilla drufësit. Po, ka qenë dhe e brigadë. Po, mu sëmë kanë mungu, kur asë sëmë kanë vujtë gradat. Unë e kom poshë gradën të gerë, edhe që i kom qenë pjesëmarë të luftës gorile. E tjertë kanë qenë edhe majora, po sëmë kanë këtë. Po, të s'ke luftu për gradën. Kur në ka thirë bashkim jashari, komandanti zonës operative Drenicës, me në edho gradat. Edhe kërë më ka thirë të gerë sa betë ladrësit një gjemë kudra, qysh më e të gerë kë, a shumë gjemë kudra, a shumë di kushë ku të gerë, me me të gradica, a shumë jam e avancumë, se shumë kam mundu gradat më kurë, po... Naturisht. E kështu që edhe me urnë e Shabasholës, Sami Lushtokët, nasi trupat brujësit Kosovës, imi hi në kastriot ishtë në Bilic. Po, edhe, ato i kënej po brigadën e kënej. Tri herë jam i Burgosën për këfurit, veç milion flamurin në Kastriat. Edhe e kemi nëmë. Po, më fati që aty Remi, Agim Qeki, e këta, se të Lopi ka pos, dhe dy javët e të porë ka pos, edhe Kastriotin ka pos. Po, dhe i Kastriotin, se dhe aty është rjetë rajoni. Po, ata i tërhi e ki këfurit e qitetin të flamurin ma zgjet, a Shabasholë era me t'i po shpirti, ka posë vizion, ka posë kajtë, edhe e kemi leon, flamonin, kastriat. Edhe kështu që puple fillon më këthy, se ka qenë shumë bosë, shumë e furtë, edhe kastriot i për sërbës të bunë shumë atë prilush për një implementin, edhe patën më lidhë me fushë kostëve. Po, se edhe i ka morë mbrojt e këfori, i ka morë mbrojt e në i karujt gjdo natë të shpija, ku kanë qenë edhe një familje, në pasen dhe atë familje. Veqë i misjel mirë, i misjel dhe ka unë atë popullatës. Po, që lim, ushtërija me... Po, vetë pjesëmurja i une, se edhe me sërbë i misjel mirë, s'kemi ngu s'kër kënë kur gjë. Unë alë luftën, e kemi ditë luft gjithë kush kodrejt... Ski posë bëjmë kërgjeneve pulatën sërbe, asë gjatë luftët, asë pas luftës. E, për ata që kanë luftu, kuptohet, me asë sa kemi mujtë, nuk kemi kërsyja së kurë. Veqë një vizion i Shabasholës, unë përveti e këmë përkrazjës, ka posë, ka posë. Lider, po ashtu, sigur femi ladrosi, dhe bashkë luftuar i femiut, edhe në burka qenë me femion, jenë dënu bashkë me femion, lavdi Shabonit e femiut e gjithjerve. Ma vonë, pasë shurje se trupa e mbrojtës Kosovës, o thëmë i luen forësat... Fyrstëkës. Forësat e sigurisë Kosovës, dhe më thëmë një nivel më avancuar e organizimit të ushtarak, dhe keni vazhduar në Fyrstëkës, apo? Ja, atë moment që u mbyllë të më këja, pe 351 ushtarë mbrojtën civili këmë qenë, bashkë aty Gjevaher Gece ka qenë komandant, pe aty në une, për këtë asoj brigade, që kemi qenë të me kërë, e këmë shkru pajtej me pensjan. Edhe kërë këmë shkru në formularin pajtej me pensjan, vetëm e këmë shkru emnin, bi emnin, pajtej me pensjan, atërë më flukën edhe këfuri, pëseti, qyshti, ma që i zërti edhe për jirën, zë dhe kisha qatë ide, për mu më rëndësi ush, me ka ushtria. Pej u qykës të me kërëja, pej të me kërës tash fysikëja, jam i kënoqën, me mu pa mu sush me rëndësi, me konë se më theshin se ti ka ki torna. S'kam torna kërka, pos 52 evre i më shumë atërë si invalid. Thasht që tu i kam, po e posh dikur basja e mërtë edhe thasht t'jam shë gjena ota treja, t'a morën për pora. Ti e edhe sot për me konë fësikë e jove gjena ota treja. Neti ka qenë, pasa pos prirje, në pushk, nuk kam dioni sot edhe me vullnet jam tërhi. Êshtë ma ndërgjeshme, ma e mirë se gjithë shka tjetër. Dejë në vejë të njerë, so ka dhënë kontribut, e thot ta shëtu të japë tjetër kontribut. Qovë familje, qovë shështri, qovë përgërëzime tjera. Se në atë brigade mi konë, bëmëtësim mi konë të mirë, u konë edhe qëri që kjo... Cylën? Cylën, baci cylë. Baci cylë, kemi thonë. Valoj, baci cylë. Ashtë të për luftarëve të hershëm dhe luftarëve më konsekuent që i ka pas dhe i ka pas ushtrisë. Kur kemi qenë në kërdestare, kur kemi ngritë flamurin, hajdi se ka kasat bacesyl, dhe me thonë edhe në 10 herë, dhe me thonë respekt. Luftës cilës, e tina edhe flamurin e kemi nëru edhe qashë ma shumë. Se e kanë qenë njështë meritumë. Po, fërë zotë i shqyqë që ushtëria e Kosovës fërcuat në
Poçu fotën shtypin ai disa potëm me shikutësinë në pashkrymi. Kosova ndodh por forcohet, forcohet shteti i Kosovës edhe me atë edhe ushtria të gjithë tjerat. Sabit falendej shumë për bisedën. Ishte një bisedë, ishte një knasi, një bisedë kështu me një hop po ndal fare dhe këtë pak është thonë nga ajo që e kërin kujtes nga ajo që mund të thoni për luftën. Megjithatë besoj që ato segmentet kryesore për çka do kemi ftuar në mision janë shtëruar drejt ikun. Me shpresë të ardhmë të bisedojmë prapë do të japim këto tema dhe kemi çka mësojmë dhe keni çka tregoni. Shumë falënderit për te, në kemi rëfime dhe shumë betejë tjera, po kjo përvjetori 22 i komandantit të brigadës, Femila Drosit, në, ja kemi kushtu ma shumë të femijës, edhe se i las kodra se ka tash përvjetorin, po kjo brigadi ka dhonë dy komandanta, që nuk kanë ndodhë, dhe, dhe po dy komandanta dëshmur i ka dhonë brigada. Se na përgjësi si komandanti Femila Drosit, si i las kodra, po dhe na që jemi në konë sot gjallë, na kemë qenë komandanta me ju pri shokve, jo me komandu. Eja me mu, eja, jo ti shko për pola, unë po shkri shko për shko, naturisht. E pra ta, edhe lufta u bo, se ku prinë komandanti, edhe ushtari, me pas qenë edhe majtë dëpti forcuhet. E kështu që na i mimsu për femisi, mimsu për ademjashorit, për Ilas Kodrës, për Muj Krasniqit, për gjithë të dëshmurve tjerë. Ajo praktika që në ketë luftën e shtisin të Kosovës. E për ata ka qenë luftë e suksesme. Qamil Iliazi në zonën operative të në Redimes, ka qenë ikut, edhe komandant ka qenë i zonës, ka rënë vitë fërmët e për luftarë. I pari, pas të e tjetë pas ti. Ka qenë i luftë heroike, ka qenë i heroizm i papar, edhe këti heroizm i besojnë në rrët, por ata që kanë morë pjesë vetë, ata që kanë qenë në luftë dhe ata që din të logikojnë dhe din të formulojnë drejtë mendimin edhe Dishta veç pak shty rrëth organizimit ose prirës të ushtrisë shqiptare. Ka orë Suleman Selimi? Sule ka qenë komandant në kohë i shtabit përgjithshëm. Përgjithshëm. Ka orë një periudhë, ka funi luftës edhe në gradit. Po. Edhe o më therë në Shkova. Qa që ishë mësuaj me konvit frontit, po tash erdhen urdhënesa që komandant i shtabit përgjithshëm muru. Po, naturisht. Edhe e pjethamë, Komandant bërë që ka ekipu në qëshje, që po më vejtë të josh? Ta i këmëllon shukë, ta e morë knina, po baj levizje. Dhe me thonë, ajë nuk e ka një vetën të mirë, po... Edhe pëse ka posë pozitin dhe përgjësit e shtë modhe, po... Se ka posë vulletin ajë me që në mishti kome, ku të që tësh. Dhe me thonë që shpirtisht e këmë kuptu ato që po më vejtë qëshje, kurse i këmëllon shukë, ta tje e ja morë kitë pjesë e pak, që të moment ta ka me qecë edhe Ilas Kodrës, folë Suleman Selimit, unë ka nëru, unë ka dhe përkroje. Të kanë ditë vlerat në rratë parë, të kanë ditë luftën. Fandet për ti. Me nismen, punën dhe agazhimin të u e shbëtuar dhe një monografi shtërbuse për drenisa djepi o qëkës dhe batalioni i parë. Më thonë edhe këto kujtime që i keni shëzhuar sot dhe gjitha tjerët për këtë aktivitetin e brigatës e këtë një përmledhur në këtë liber me autorë Hamdi Thashit. Po, na, se une i kom posë ditorin e luftës. Po, keni posë materialet, dokumente, ditorin e luftës, kemi shkru, edhe vetë si s'jam kohë, keni posë edhe qëzime edhe... I kom dhonë edhe urna dhe shukve, dhe mësu sa shkru në mojmë ditorin e luftës, i kemi shkru edhe kejtë civil që kanë dëvronë, o shtorët kur janë dëvronë... Moj shënime vazhdimisht, edhe kemi posë nivellit batalionit, kemi mojtë edhe proces verbal. Plus, e kemi pos edhe dokumentore të pjesërisht për amaturve. Po, për amaturve. Për amaturve, kanë qenë lukë qashtuar në dhe. Edhe kemi bo përmëvimin e libët që ka qenë sola kuqe e mbushën të mbushën ka qenë plët. Unë vje mirë që këtë libër po të fatë të qesë e tjallon dërët të rinisë, po këtë libër nuk u monologë, asë vajtim, po është histori. Është histori, histori. Ndodhit e tona të batalionit e kemi qitë. Këm posë pak presion për shukve, shëshnisht, pse për qëtë, jo nësi e gjukota speciale, jo kjo, unë për gjukota speciale nuk kanë të baj kur gjë. Ne ke bo luhtën pa, di që ka me po gjukota, së të ka interesu kur e punë. Ne e sta më thirë gjukota speciale, që shpitrasin tonë që së do të pështaj edhe une, edhe s'kam qëtë me pështu kur të thirën gjithë, kam i morë këtë liber në sjetën, kam i thot që se që ka të harësh, që se gjonë këtë u pëtëm, shlirë pëtëm.
Jam e bon hapën. Mirë, sa bet, falendejt edhe njëherë. Edhe për juve, zëtë mirë. Zëtë i bekuft, kësënë e lirë. Falendejt. Djelin. Falendejt shumë. Allah që përbleft. Falendejt. Të respektuar shikuës e televizionit Dildi dhe ju, dhe gjuhët e Radio Kosovë Lirë, kjo ishte beseda që bëmë me luftetarin Liris, invalidin, veteranin, njërin dërre luftetarët më të paepur dhe më të përkushtuar të luftës e ushtrisë shtetërore të Kosovës, Sabit Ladrosi. Miro dëgjofshin dhe miro pafshin në emisionit e radhë.